mbrëma të dashur miq, mirëse erdhët në Ekopolitik. 76 milion euro janë transferuar fitimet të biznesit shqiptar, por edhe ati të huaj jashtë vendit tonë në vitin 2014. Bëhet fjalë për një shumë që rezulton të jetë rreth 4 fish më lartë se ajo e vitit 2013. Para të cilat janë të konsiderueshme dhe shumë të nevojshme për ekonominë tonë për të gjeneruar vende të reja pune apo edhe për të nxitur konsumin. Nga ana tjetër, Bersh vetëm pak ditë më parë deklaroi se tre janë problematikat madhore me cilin përballen aktualisht bizneset dhe qytetarët në Shqipëri: informaliteti, korrupsioni dhe problemet me energjinë elektrike, pavarësisht përmirësimeve që janë konstatuar nga aksioni i vitit të fundit. Por në fundit, si po performon ekonomia shqiptare? Pse po ndodh ky eksodi kapitalit, ashtu siç ne kemi quajtur edhe titullin e emisionit sot? Pse bizneset shqiptare, por edhe ato të huaja, nuk po investojnë fitimet e tyre në Shqipëri për të gjeneruar vende pune apo për të vënë në lëvizje motorët e ekonomisë, po preferojnë të investojnë ato jashtë vendit? Cilat janë efektet e reformës së qeverisë? Çfarë masash duhen marr për të patur një rezultat të ndjeshëm në xhepat e qytetarëve, por edhe në ekonominë e vendit? Për gjitha këto do të flasim sot. Me mua në studio, Ervin Bushati, deputeti Partisë Socialiste, antar i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave. Mbrëma zoj Bushati, kënaqësi që të kam në studio. Sherefedin Shehu, është pjesë e panelit ton, deputeti Partisë Demokratike, antar i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave. Mbrëma zoti Shehu, kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit. Zef Preçi, është pjesë e panelit sot, ekspert i njohur i ekonomisë. Mbrëma zoti Preçi, kënaqësi që të kam në studio. Mbrëma, faleminderit për ftesën. Gjergj Buxhuku, është pjesë e diskutimeve sot, administratori konfindustrisë aktiv për sa i përket problemeve të shumta të ekonomisë shqiptare dhe sipërmarrjes. Mbrëma zoti Buxhuku, kënaqësi që të kam në studio. Olindo Shehu, ekspert i Deloitte, do të jetë pjesë e panelit sot në një lidhje paralele në studiot e televizionit Ora News. Mbrëma Olindo, kënaqësi që të kam në studio. Mbrëma. Të dashur miq, përpara se të nis bisedën me të ftuarit e mi në këtë pjesë të parë të emisionit, ku do të flasim pikërisht që pse bizneset shqiptare, por dhe ato të huaja, nuk po investojnë fitimet e tyre, por i transferojnë dhe preferojnë vendet e tjera, ndjekim një sert dhe mpas rikthehemi në studio, një sert me dhënat e fundit Bankës të Shqipërisë që konfirmojnë këtë fakt. Bizneset shqiptare dhe ato të huaja po investojnë jashtë vendit fitimet e tyre. Një lajm i keq për ekonominë tonë që sot më shumë se kur ka nevojë për investime që do të rrisnin punësimin dhe do të nxisnin konsumin. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë në bilancin e pagesave tregojnë se për vitin 2014 zëri i mjeteve në investime direkte, i cili nënkupton flukse dalse të investimeve direkte, arrin në 76 milion euro nga 22 milion euro një vit më parë, me një rritje prej 245%. Sipas metodologjisë së Bankës së Shqipërisë, në këtë zë përfshihen investimet e kompanive shqiptare jashtë ose huat që bijat në Shqipëri mund duken dhënë mamave. Bizneset kishin paralajmëruar që rritja e vazhdueshme e taksave që po i bën vendin më pak atraktiv në rajon, barierat administrative dhe mjedisi i paqëndrueshëm për të bërë biznes, po i detyronte ata të transferonin kapitalin jashtë vendit. Më e dukshme kjo ka qenë për sipërmarrjet e ndërtimit, që po vuajnë jo vetëm maturimin e sektorit, por edhe bllokimin e lejeve të ndërtimit. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në 2014 u trefishua dhe transferimi i fitimeve të kompanive të huaja, që nxituan të çojnë dividendet në vendin mëm për të shmangur rritjen e tatimit mbi dividendin nga 10 deri në 15% nga 1 janari 2015. Rikthehemi në studio. Zoti Buxhuku, pse bizneset nuk po reinvestojnë fitimet e tyre në Shqipëri, por i transferojnë këto shifra që deri diku janë të frikshme, nëse do të shohim rritjen nga viti në vit? Në fakt, në kushte normale, një eksport i tillë i kapitalit do ishte mirëpritur. Natyrisht, sepse tregonte fuqi investuesve të një vendi. Në kushtet e Shqipërisë është e kundërta. Nëse do linin po kaq investime në vende, do investonin aq, do tregonte fuqi. Jo, jo, në kushtet normale, kur thotë që ka eksport kapitali, praktikisht tregon fuqitë e një vendi. Në kushtet tona është e kundërta, pra tregon që realisht ka vështirësi për të gjetur hapësira e dhura për investim në vendin tonë. Dhe në fakt dëshiroj të them që kjo shifër e eksportit kapitalit nga Shqipëria për investime diku në vendet e tjera mbështetur edhe në disa të dhëna të cilat janë për 2 muajt e parë të vitit 2015, të dhëna të cilat lidhen me të ardhurat realizuara në buxhetin e shtetit. Që janë rënje kundrejt faktikut të një viti më parë. Që janë rënje kundrejt faktikut, kundrejt planit po kundrejt edhe kundrejt faktikut vitit kaluar, praktikisht tregojnë që kemi një situatë jo të kënaqshme ekonomike të vendit.
faj qeverisë, pasi në fakt unë dëshiroj të them që këto të dhëna janë të paralajmëruara me kohë. Sipas analizës që ne kemi bërë, e kemi bërë me shqetësim në fakt, mendojmë që këto të dhëna bashkuar e me disa të dhëna tjera të cilat lidhen me faktin që kemi një rënje të ndjeshme për vitin 2014 të investimeve të huaja. Unë do thosha që kjo është më e rëndësishmja që duhet vënë. Pra kemi një rënje të theksuar të investimeve të huaja krahas të vitit 2014 me vitin zgjedhor 2013. Mbas mbështetur në të dhënat e instatit llogaritet që ishte rreth 15%-shin si nuk kemi pas dhe privatizim. Më thënë, vetëm një temë që ne po i marrim brutos, brutos, ja, pastaj le të analizojmë. Pra në tërësinë e tyre dhe me duke bashkuar edhe me kreditimin ekonomisë që vazhdon të jetë për një kohë shumë të gjatë në nivelet më të ulta historike, të gjitha këto të marra së bashku tregojnë që politikat fiskale dhe ekonomike të Shqipërisë, ose sidomos paketat fiskale të njëpasnjëshme të 2014-së e 2015-ës, praktikisht sipas mendimit ton, mbështetur në këto të dhëna, në këto arsyetime, rezultojnë që kanë qenë jo të suksesshme dhe praktikisht një pjesë, jo të gjitha, këto të dhëna që ne sapo përmendëm, shpjegohen edhe në faktin që strategjia e gjetur në këto dy vite, me këto dy paketa fiskale, nën presionin edhe të fondit monetar ndërkombëtar, praktikisht kanë realizuar të pasuksesshme. Betemi këtu se do t'i vijmë më vonë, atëherë Zoti Bushati. Ju si sa shqetësuese i shikni këto dhëna? Fund fundit është një shifër që vetëm në kuadrin e një viti është katërfishuar gati. Po, faleminderit për pyetjen. Radh parë duhet të themi që reformat dhe nismat e ndërmarra nga mazhoranca shqiptare në këtë vit janë përshëndetur dhe mbështetur fuqimisht nga partnerët ndërkombëtar dhe kanë qenë reformat të cilat ju kishte ardhur kohat zbatoheshin patjetër në Shqipëri. Sepse situata sektoriale në energji, në shumë sektor dhe industri të ndryshëm, gjithashtu dhe ngarkesa e tyre në buxhetin dhe në borxhin kombëtar të transmetuar, kishin ardhur një moment që duhet të jepi zgjidhje sepse ishin kthyer në një lag në mbi ekonominë shqiptare duke penguar zhvillimin e saj, punësimin dhe rritjen e mirëqenies së shoqërisë shqiptare. Po kemi këtë rezultat të këtyre reformave pas gati. Pasi duhet kemi parasysh, po kjo është e drejta e çdo biznesi që sipas efekteve të politikave ose niveleve të tyre të kapitalizimit apo për arsye kontabiliteti do dëgjojmë edhe ekspertin kanë vendosur të heqin një pjesë fitimeve, kuptohet që nuk është shqetësuese për ju? Për mendimin tim kemi 22 milion jo, transferuara në 2013 ose 76 në 2014. Edhe po të kishin qëndruar dhe mos ishin investuar, prapë nuk do ishte në përfitim i madh për ekonominë shqiptare. Nuk do të thotë mendimin ulje konkurrencës në vend. Në fund fundit ku një qeveri stimulon biznesin, ato synon që ato parat investojnë në ekonomi për gjeneruar vetë punë. Rritja ekonomike për vitin e kaluar ishte në nivelin 1.9%. Nuk ishte shifër shumë e kënaqshme, megjithatë duke parë trendin e rritjes ekonomike në këto vite, mendoj që marë edhe në kompleksitetin me rritjen ekonomike 2015 që parashikohet në 3%, mendoj që është një sinjal pozitiv se tregon një akselerim të ekonomisë shqiptare. Mbetet pritshmëri 3% që një nga 1.9% që u arrit, 2.1 ishte parashikuar prapë në rënje. Po, nuk ka lëvizje madhe, s'është 1.9 është gati 2, nuk mos i hym kësaj pjesë. Për te lojës së shifrave, mendoj se biznesi ndihet i pasigurt ashtu siç tha dhe Zoti Buxhuku. Jo, nuk e mendoj. Jo, pse? Në vendin e vet. Ashtu siç u dha edhe nga studimi i Bergjit, që është një nga studimet që bazohet në klimën e biznesit, ashtu siç janë dhe studimet e Bankës Botërore Doing Business apo dhe studime të tjera, si gjithmonë në Shqipëri ngelet problematike sundimi i ligjit rreth parë, sektor caktuar siç mund të jetë sektori i energjisë, informaliteti dhe edhe kjo e lidhur pra me sundimin e ligjit korrupsioni. Këto janë kryesorë. Niveli taksave në asnjë nga studimet, si në Shqipëri dhe në botë, nuk është se ka qenë nga prioritetet e kompanive kur shikojnë për të investuar ose në një vend. Gjithashtu, më lejoni të them që vendimarrja e një qeverie të re, një mazhorancë të re, të majtë, për të rishpërndar barrën fiskale në vend,
ishte një premtim elektoral dhe një vizion një qeverisje të majt. Ne duhet ta pranojmë me efekte, si qeverisje. Me këto efekte, me kosto pra, cila do të... Më falni, po për kosto, po kosto... Duhet të themi që... Po pra, jo, marim dhe të mirat. Një qeveri nuk është aksionere vetëm e bizneset. Një qeverisje është radhëpar aksioner me qytetarë. Dhe ne si qeverisje kemi detyrim që të lehtësojmë, të përmirësojmë jetën e qytetarëve dhe jo vetëm jetën e biznesit. Keni të dhëna që keni përmirësuar jetën e qytetarëve, zë Bushati? Mos më ndërprerë fillin logjik se. Po, jo çfarë të kuptojmë, po që kemi të dhëna që kanë. Po, rritja ekonomike teorik bisedën, po ta ta mbajmë në vesh çfarë kuptojmë. Po ta mbarojmë fjalin, aty do dal. Tash ti, rritja ekonomike patjetër që përkthehet në të ardhurat më shumë për qytetarët shqiptar. Ulja e tatim fitimit tatimit mbi të ardhurat personale për qytetarët dhe funksionimi i saj deri në rroga deri 130.000 lekë të reja me ulje për qytetarët, ka rritur të ardhurat e tyre për të shpenzuar dhe për të rritur konsumin, pse jo dhe për të investuar. Të gjitha këto reforma dhe reformat e tjera strukturale dhe sektoriale që janë ndërmarrë, pa tjetër që kanë qënë domosdoshme radhë parë, se nuk mund të shtynim gjithmonë në kalendat greke, dhe kanë filluar të japin efektin e tyre në ekonominë shqiptare. Thënë kjo, të gjitha këto tashi duhet të presim edhe atë kohën e vetë maturimit, dhe nuk mund të presim këto të hapim për 3 muaj apo 4 muaj efektin e tyre. Zoj Shau, ju si shikni? Unë e shikoj si produkt politikave të gabuara, por këtë lidh më shumë edhe me situatën e pasigurt që përkthehet, ka rënë besimi që në këtë vend mund të bëhet biznes. Pra, ata që transferojnë kapitalet e tyre jashtë, do thotë që nuk kanë ndërmend të investojnë në Shqipëri. I kanë transferuar dhe në vitet e tjera? Jo në këto përmasa. Dhe ka patur një rritje të konsiderushme të investimeve të huja, që i ka kompensuar disa herë. Me privatizime, kryesisht? Absolutisht jo. Këtu, mos shkote privatizimet ju bërë një referat shumë të gabuar. Jo, pjesa dërmuese e investimeve të huaja kanë qenë privatizime. Mund të më thoni kur ka qenë investimi i fundit të herë me që... 4 ecet. Kur? 4 ecet e vegjil. Kur? Në 2012. Po, unë po të krasoj 2013 me 2014. 2013 ishte fushat... Dhe në fushat vini investitor? Jo. Por janë bërë një pjesë e privatizimeve jo strategjike. Jemi konsistent, kur japim referenca. Janë bërë një pjesë e privatizimeve jo strategjike. Pastaj, sa kanë gjenë hecet? Diku tek në qofë 109 milion euro. Urdha, sa e dini se sa është rënja e investimeve të huaja? Ke 125 milion euro më pak nga viti kaluar. Ke gati 15 milion, si së talë. 15% rënjen kundër një viti. Për krahasojmë dy vite që nuk kanë pas... Por edhe po të kishte, shikojmë që jemi gati gjithë rënja nuk kompenson as vlerën e investimeve të huaja. Kështu që investimet të huaja janë përdorim i fitimit të kompanive të huaja. Kështu që këto të gjitha së bashku janë një. Pra dhe këto janë çështje shumë teknike. Shikojmë çfarë qëndron mbrapa këtyre. Pse ikin bizneset? Pra bien investimet e huaja. Dhe natyrisht që tjetër, Shqipëria ra 9 vende në klimën e biznesit. Dhe ishte një raport shumë i besueshëm. Ishte Heritage. Po jo më kam thënë se banka botërore është një biznes. Dhe aty u cekën tre aspekte që kanë të bëjnë ose që janë kritike për biznesin dhe që janë të lidhura drejt për drejt apo rrjedhoi e politikave të qeverisë. Ishte barra tatimore, ishte ulja e konkurrueshmërisë në rajon e konkurrueshëm bizneses dhe pasiguria për të bërë biznes në Shqipëri, që theksohet në atë, dhe pikrisht transferimi kapitaleve më shumë lidhet me mosbesimin dhe me pasigurinë. Por ne jemi në një udhkryq, do të thojë në këtë moment, sepse vetë shqiptarët po humbasin shpresën për të jetuar në këtë vend. Pra kur vetë shqiptarët vënë një pikpyetje nëse është vend i jetueshëm apo jo Shqipëria, për shkak edhe të tyre rrisqeve të kohës fundit ku pasiguria është rritë në maksimum, sidomos ka shkuar në nivele të larta, në njerës që kanë imunitet, atëherë, qëfar mund të mendoj qytetari, qëfar mund të mendoj biznesmeni, kështu që unë këtë situatë e shikoj si rrjedhoi logjike të politikave të gabuara dhe të shoqëruar dhe së fundi dhe me rritjen e pasigurisë. A
Atëherë, Zoti Preçi, ju si e shihni? Tesi fundit në këtë argument nuk është një privilegj, duhet thënë pak nga të gjitha. Domethënë, kemi të bëjmë me pjesë lirisë ekonomike, pra të drejtës çdo investitori për transferuar fitimet e veta për të investuar brenda vendit ose jashtë tij. Kemi të bëjmë me faktin që Shqipëria nuk është më as atraktive sa çka janë më parë dhe shtrëngesa fiskale dy viteve të fundit ka dhënë efektet e veta, ka humbur krahasueshmëria me rajonin dhe ka rënë konkurrueshmëria që përmendet edhe profesor Sherefedini. Dhe në njëtën kohë duhet të pranuar që ky është një proces normal në kohë normale. Ne nuk jemi në kohë normale, ne kemi paktën 3 vjet që jemi pothuajse në stagnacion. Rritja ekonomike e përmendur këto vite është shumë e diskutueshme, sidomos se viti 2014. Është viti i parë që në 10 vjet që kemi rënjë të konsumit të energjisë elektrike, që konsumohet, nuk e kam fjalën me ligj apo pa ligj, por që konsumin tërësi do thotë që rënja ekonomike është shumë e kontestueshme. Kemi të bëjmë me një stagnacion që shprehet tek punësimi, me dëmat më vetë të shtuar në një vit si të punësuar të ri, nuk flasim dot për punësim, dhe kuptohet rënja investimeve të huaja, se në fundit punësimi është derivati i investimeve të huaja. Kështu që largimi i kapitalit është shqetësues. Jo as për rritjen 2.5 herë në krahasim me një vit më parë, sesa për faktin që Shqipëria nuk është më as atraktive sa që ka qenë më përpara. Se është krijuar? Është një problematik. Se po preferojnë bizneset dhe investorët e huaj të transferojnë fitimet e tyre? Shqipëria ka probleme, ekonomia shqiptare ka probleme të brendshme, ka probleme strukturore. Fuqia absorbuese e saj vazhdon të jetë limituar. Klima e biznesit. Që ta bëjmë të thjeshtë, njerëzit nuk blejnë, nuk kanë shumë në këtë moment. Nuk kanë mundësi të blejnë. Nuk kanë mundësi ta bëjnë pabarazia sociale. Nëse vitin 2012 kishim 1.7 shqiptar në nivelin e zyrtarit të varfërisë, apo sigurisht kaq, unë kam bindje që shumë më e lartë sot. Për shkak të pamundësive që ka, dhe ju e dini, teoria Keynesit e shpjegon shumë mirë që të varfrit zgjerohen përmes borxhit, kurse të pasurit rrisin kursimet e tyre, pra në fund investuese polarizohet. Sa ka ndikuar rritja e dividendit? Reformat nuk mendoj se ka qenë determinant rritja e dividendit, dhe në atë shifër për 76 milion euro që i jepet, është shumë rëndësishme të kuptohet që pjesë zënë investimet shqiptare jashtë vendit, pra pjesa shqiptare që largohet nga Shqipëria, sepse për të huajt është një proces normal. Domethënë rjedhësimi, Shqipëria është vend i lirë, ka gjithë kuadrin ligjor, infrastrukturën nevojshme për këtë. Ka ndodhur në fakt edhe me sistemin bankar, me bankat e huaja dhe me telefoninë. Pjesa shqiptare që largohet jashtë vendit. Kjo është shqetësuese sipas mendimit tim. Për të thyrë legët atje ku ishte kriza më e madhe në vendet nëmë dhe në atë kondër hyri banka që blokoj transferimin të kishë për të mos të juar këtë fenomen. Atër, do doja një lidi me Zotin Olindo Sheu për të pyetur edhe atë se si e shë pikërisht si ekspert për andelojt pjesën e transferimit të fitimit bizneseve. Ka ndikuar politika fiskale i qeverisë, kuptojmë që nga një janari këti viti, taksa mbi dividendin, apo ajo taksë që paguajnë të gjithë kompanitë të mëdha, apo aksionerët për të transferuar fitimin e tyre, u rrit nga 10 në 15%. Qëfar ndikimi ka dhënë kjo masë? Nëse unë do isha këshiltari atyre bizneseve, pa tjetër që do të jepja pikërisht të këshil, në momentin kur kemi rritje taksash, është në gjykimin tim planifikim fiskal. Po morë pak e vonuar kjo masë? Masa për të transferuar? Zoti Sheu, pasi në 2014 në urit fillimisht atin fitimin biznesin, dhe në vetëm në 2015 në urin fuqi dividendi. Pati një vit kokë aksionerë të mdhenjë. Jo të mamë, sepse faktikisht vetëm rritja e dividendit do kishte impact në transferimin e këti fitimi, jo rritja e tatimin bitë ardhurat. Me gjitha të, pa bërë një analist të mirë fillt, se kjo shifër që ju përmëndët, nga se përbëhet, pra përbëhet nga kapital shqiptar, përbëhet nga... Nga të dyja, janë të dhënat e Bankës Shqipërisë, të bilancit pagesave. Po, dhe nëse bëhet nga të dyja, atëre duhet parë nga ky bilanc ishin të akumuluara gjatë 2-3 viteve të fundit, apo kanë qënë duke fjetur të këto kompani për shumë vite dhe në momentin kuru pa që faktikisht taksa do rriteshin, u mor një vendim për t'i transferuar jashtë territorit Shqipërisë. Të dhënat e Bankës Shqipërisë bën krahasime vjetore, do të thotë në qofë se një në 2013 kanë transferuar 22 miliard lek, në 2014 rezulton 76 milion. Pikërisht, por që të gjithë ne jemi koshen që faktikisht nga 2013 në 2014 nuk është se kemi pasur një rritje ekonomike, sa që të themi që këtu janë fitimet e 2014-ës që u transferuan. Mund të kenë qënë dhe fitimet të akumuluara, si që janë dhe depozitat e shqiptarve, të cilat kanë pësuar rritje vit pas viti në Shqipëri. Pra, këto mund të kenë qënë vërtet fitimet akumuluara që nuk po investoheshin edhe për para 3, 4 apo 5 viteve të më pashme. Unë mendoj që nuk do t'japim tonë super alarmante, të më thoshifa prej 76 milion
dollarësh, eurosh. Eurosh në vetveten në vetveten nuk është në vlerë absolute nuk është një shifër shumë e madhe. Por është tendencë. Por është tendencë. Por ajo do të vlerësuar si shenjë, si kaje. Si tendencë. Rritje e ndjeshme kjo është. Tani, logjika është që për të qenë vërtet, ne merrenditëm disa problematika të cilat kanë lidhje me politikat fiskale të qeverisë. Të cilat ne faktikisht kemi parlamentuar me kohë. Që në këtë kushtet që është Shqipëria, kur evazioni fiskal është në shifra shumë të mëdha, kur konkurenca nga vendet e rajonit është realisht shumë e madhe, dhe nuk është se u bë dje ose u bë sot, ka qenë e madhe ka qenë. Së treti, mos mendojmë sikur Shqipëria është qendra e botës që është në fokusin e investimeve të gjithë investitorëve, se ne vend i vogël jemi, treg i vogël jemi, nuk është se kemi shumë mundësia të mëdha për të thithur. Pra, shenjat ishin dhënë, palemrimet ishin dhënë. Ajo që po ndodh sot, në fakt janë pasoja, por një pjesë është. Pjesa tjetër që unë mendoj që duhet vlerësuar me seriozitet, është fakti që tek ne po vazhdojnë të ndihen pasojat e krizës globale. Janë pikërisht ato pasoja të krizës globale, të cilat kur u bën zgjedhjet e 2013, pala humse, nuk i vlerësojnë atë masë se sa duhet. Pra kur bëri llogarinë vet, që pse humba, nuk i vlerësojnë atë masë. Nërsa pala fituse, edhe më keq, i mendoj sikur ishin meritat të programit saj. Në fakt, në masë shumë të madhe, pasojat e krizës globale u ndjen në 2013, u ndjen në 2014, po ndjen edhe në 2015. Dhe ne këtu duhet ta kemi parasysh të gjitha këto elemente të tjerë shtesë. Ne duhet jemi shumë të kujdesshëm politikat tona, sepse situatat objektive, pavarësisht nga ne, se si luajmë mirë apo keq me strategjitë tona, është e vështirë. Ne duhet që të luajmë maksimalisht mirë, mos bëjmë gabime, sepse situatën maksimumi mund ta lehtësonim, nuk mund ta shpëtonim krejtësisht nga faktorët e mëdhenj objektiv, që luajn në tregjet e tjera të mëdha që zvaren nga ne dhe ndjenim pasojat. Ne s'duhet bëjmë gabime për ta thelluar këtë problematik objektive pavarësisht nga ne. Dhe kjo është situata. Kuptoni që nuk duhen bër gabime, po bëhen të tilla apo si do t'i vlerësoni le të themi reformat e qeverisë? Dy paketat fiskale në mënyrë të njëpasnishme. E thash që ne e tham që në momentin e parë që keni kujdes sepse në këtë mënyrë se si luhet. Në këto kushte në cilat ndodhet Shqipëria. Po marrim një element për të qenë më konkret. Neve kemi një evazion që merr të gjithë pranojmë nga 40 deri në 50% të prodhimit të brendshëm bruto. Dakord? Minimumi 1/3. 1/3. Atëre, më fal. Jemi atëre më fal. Jemi në këto kushte. Si mund të përthyhet sistemi fiskal për 10% bazuar mbi xhiron e kompanive, pra biznesi madh, biznesi vogël me 8 milion? Natyrisht, ne edhe pa e patur këtë përthyrje, thjesht për efektet të VSH-s si nuk e kemi të shtrirë në çdo hallk, neve kishim këtë shkallë evazioni. Imagjinoje se çfarë trysnie ti je biznesit. Pra, rritja e taksave mund të shojë në shkinë të rritja, jo rritja, përfyrja, skema. Pra, ti kalove në 15% të ati mbi fitimin, për një kompani që kishte 8 milion dhe 1 lek gjiro, dhe 7.5% për një kompani që ka 8 milion minus 1 lek gjiro. Ato janë të barabarta. Po, shtysa që ti jep normalisht, trysnia që ti jep atyre kompanive që ka notuar në këtë pelk për të kaluar 9-8 milion, që natyrisht është shumë e madhë. Dhe ja pra kundijet. Pra, në kushtet kur ti kishe mundësi që të luaj duke zgjeruar bazën fiskale, të formalizuar, ti kalove bëre gabimin e dytë madh, se një e kishim ne, të VSH-n që na jepte këtë përfundim. Imagjino edhe dobësinë e institucioneve, imagjino edhe përthyrjen e skemës, përfundimi është ky që është. Qartë. Zoj Bushati. Nuk e di nëse do kishit një. Jo, po. Kam disa pika nëse po, kam ngritur në fakt po, disa për politikat fiskale. Atëherë, në radhë parë, natyrisht ka drejtë zoti Buxhuku si përfaqësues i biznesit të kërkoj taksën më të ulët për biznesin. Jo, kjo taksë mos përthyet sistemit themun. Po mirë, se do kishte përthyet sistemin. Ta mbarojmë. Jam do të jua do gjëra të ndryshme. Shikoj. Nuk do ishte logjikshme që një përfaqësues i biznesit mos kërkonte tatime ose taksa më të ulta. Jo, po mos përthyet skemën. Po më ta mbaroj unë, dakord. Skema krijon precedente dhe presion për evazion. Po prit pra tash, se kjo do të dalë. Jo, ky është problemi. Po ti po përkthen zotin Buxhuku. Po pra se kape mirë. Po jo, më kapa mirë, më prit ta mbaroj. Tash të flasim me Okej, në rregull, m'fal. Është drejtë që biznesi të kërkojë taksën më të ulët. Kjo është normale. Biles unë dha qushë normale një biznes që s'kishte logjikën për të kërkuar sa më shumë nga vetja. Detyra e qeverisë është harmonizoj
shoqërin me biznesin. Tani, të dhënat e bergjit, që flasin për një evazion 36.2% të ekonomisë që është në zonën informale, jam për vitin 2012. Dhe, në gjithë këto vite, dhe këto ishën dhënat, po, doni mund të nxirrni, jam për vitin 2012. Po, tash çfarë duhet të them, se kjo është logjika. Në këto 10 vite, në 10 vite, prit pra se ka një historik. Do të thonë, na shusim biologji edhe në histori, edhe në ekonomi ka një logjik kronologjike. Në qoftë se në këto vite ka qenë kaq dhe ka mbetur po kaq, dhe në këto 6 vitet e fundit janë tentuar dy lloje të ndryshme taksimi nga njëri te tjetri dhe prap rikthim, nuk ka dhënë efekt, tregon që informaliteti nuk ka të bëjë me sistemin e taksimit, sepse ka mbetur po aq, prap në 1/3, ja po shkojmë deri 40%. Do të thonë, në qoftë se taksimi i taksës 6 me 10% do duhet kishte pikrisht uljen e informalitetit, kjo nuk ndodhi. Dhe po thuaj se nuk u prek fare. Gjithashtu, rritja ekonomike nuk ndodhi, nga 2008 ne kemi rënje të rritjes ekonomike dhe punësimi prap nuk ndodhi. Do të thonë, ta simplifikosh apo ta thjeshtosh kaq shumë modelet ekonomike, thjesht me uljen apo ngritjen e taksës, nuk ka qeveri që do të donë të ta kishte një shkop tillë magjik dhe ta ndryshonte. Ajo që po ndonë në Shqipëri, ajo që ka ndodhur në Shqipëri tashmë, është dy modelet ndryshme drejtimit ekonomisë, një më i djathtë dhe një më i majtë. Dhe këtu nuk ka ndonjë përplasje apo ne duke kthyer një taks apo duke rritur tatimin me 50%, ndodhi që ran me 50% investimet. As kjo s'ndodhi, sepse po t'ishte, më fal pra, si u dëgjova. Po jo, nuk po themi. Ne mund vazhdoni sa doni, po. Sipas teorisë që me rregull treshi, që në qofë se do rrisnin 50% taksimin, nga 10 deri 15%, do uleshin me 50% investime dhe aktiviteti ekonomik dhe nuk do funksiononte, prap nuk ndodhë, dhe për arsyen tjetër, që vetë biznesi, në mënyrë të përsëritur verbalisht, shpre shqetësime, 3, 4 dhe e 5-ta është sistemi fiskal. Tani, dvim të klima e të bërit biznes. Përveç reformave që përshëndeten nga gjithë faktorët ndërkombëtar, që kanë qenë të domosdoshme dhe nuk mund shtyheshin më, nuk mund gënjeni më veten me reformat. Sidomos sektorin energjetik që ka të bëjë shumë me parametrat makroekonomik, me deficitin edhe me borxhin, se aq të mbaj ai shumë. Do të diskutojmë vendin pra, më pak, më pak se më të shënim. Doing business e provon që Shqipëria ka lëvizur me 40 vende në drejtimin e duhur me vitin e kaluar. Presim edhe këtë vit dhe pastaj flasim. Ajo që solli sot i Shehu Heritage Foundation, që nuk është i nivelit të doing business, është i vlerësuar, është i respektuar, por është një fondacion i djathtë, që e ka që në titullin e vetë, dhe flet për një koncept të djathtë të lirisë ekonomike. Biles dhe për konceptin e djathtë, po ta lexosh, një nga problemet kryesore që has në ekonominë shqiptare, quan ndërhyrjen e shtetit në biznes. Tani s'është ashtu që pse ajo ka një çikpri të djathtë mos merret fare. Jo, pas, jo, jo, shiko ku ke, shiko historinë. Pra ai raport ka një histori. Çfarë ka ndodhur në ekonomi deri vjet? Dhe çfarë ndodhi vjet? Problemi kryesor që ata kanë për lirinë në treg është që shteti ka ndërhyrë te bizneset, sepse ka shtetëzuar çezin. Më fal për ta që ta mbaroj. Heritage Foundation kryesore këtë ka shtetëzimin e çezit. Sepse që anë dërrujë të shtetit në ekonomi, që ndodhi në periudën e partijës, si jo tani? Ka ambient fiskal, ka konë kurushmërin, ka dhe të bërit investime. Të shi, më falë, është ullur, është keqësuar klima e investimeve që është prejtë me... Ta ndirin në ekranë. Janë tre aspekte. Jurë, ka tre aspekte. Simulariteti kryesor që ata kanë aty dhe që me të vërtet... Në përpusët edhe me vlerësimet dhe vërtet. Ta mbarojnë pastaj me një kosa të duin business, heritage, këto. Tani ne vlerësojmë dhe vetë, se 2 bëjnë 4, së bëjnë 6. Mi pra, po i vlerësojmë dhe ato gjitha të këtë. Dhe një pikë tjetër që foli zoti Preçi. Më falë, janë duke i këtë biznesë nga Shqipëria, pse nuk shifni realitetin, ekonominë reale? Kanë hikë emra të mëdhej që kanë qenë në Shqipëri, po ikin nga Shqipëria. Po vinë emra tjerë të mëdhej. Më leoni të mbaroj edhe dy fjali edhe, pastaj... Inshallah vinë, po kur hikin këta nuk beso që vinë të tjerët, se... Më leoni ta mbaroj, dakor, se dakor, nuk ka ikur njëri. Po t'jemi pak më konkret, urdo, shikoni statistikat, qëfa ndodhë në ekonominë reale? Pse s'flasim me këto të shikoni? Për konsumin e energjisë elektrike, se i mbajtë shënime. Arsyetimet teorike të... Në të mbaroj të shënime, pastaj folë të ndush, mbajtë shënime. Dakor, është drejta juaj, po unë do të dëshiroja dhe preferoja të flasim në terma më konkrete për qytetarët, për bizneset. Konsumin për energjinë elektrike, ta zoti Preçi, është e vërtet që ka rënë.
por nuk po kanë është... konsumi, kanë importi i karburanteve dhe kanë në mënyrë të ndjeshëm 25.000 tonë, që nuk është është hata kjo. Rritja ekonomike është e kontestuar. Milioni ta mbaroj. Okay, jo, duhet të kemi probleme këto, duhet pikpyetje që ne duhet të gjejmë mundësi për të pikpyetje pastaj mashë shopë pikpyetje. Ma le të them këtë që ne të fokusohemi këtu, që të japim në mendje edhe për të tjerë. Po rriten disa pika, po jap ca përgjigje tash. Rregull. Konsumi i energjisë elektrike ka të bëjë me abuzimet në energjinë elektrike. Un flas për energjinë e lëshuar në rrjet. Po pra, sasia, volumi i energjisë. Pikrisht. Prodhim vendi, import. Gjenden fillim minus gjenden në fund. 2014 krahasim me 2013 bilanci ka rënë 2.1%, është më e madhe se sa rritja ekonomike dhe rritja ekonomike 1.9 raportuar zyrtarisht është tejet e kontestueshme, tejet e kontestueshme. Nuk është tash, nëse do fillojmë të nxjerrim shifra të tjera tash se kush. Shifrat e bilancit, Pra të shifra flas. Unë nuk kam instat, ju nuk keni instat, as opozita nuk ka instat, nxjerrni një shifër tjetër. Dhe nuk besoj se kemi një instat ne që mund të gënjej edhe Bankën Botërore dhe FMN-n kur thotë se rritja është 1.9%. Është rritja ekonomike 1.9%, në të gjithë analizat ekonomike rritja merret. Pastaj të gjithë këto faktorët e tjerë mund të jenë parashikuar. Ka një se dalë rritja. Në momentin që del rritja, mosha është objekti për të diskutuar dhe mund të jetë objekti një bisede në vete, por ka një analizë të provuar shkencërisht, modeli Schleifer-Kaufmann dhe sa modele të tjera. Që bëhet lidhja e konsumit ekonomisë me rritjen ekonomike. Janë shumë strategjik ata që tregojnë çfarë ndodh në ekonominë rrallë. Rritjes konsumit të energjisë elektrike, rritjes ekonomike të një vendi. Dhe vetëm një element ka vdekur në Shqipëri gjithmonë, është provuar në Amerikë nga viti 50 deri në 70, është provuar në gjithë Evropën perëndimore. Por nuk ka lidhje me pagesën, nuk ka lidhje. Energjia lëshuar në rrjet, 24% e ekonomisë energjisë elektrike në Shqipëri vitej. Nuk ka lidhje. Mjafton të shohet në rrjet, unë flas energjinë që është konsumuar, pavarësisht është paguar ose jo, konsumi. Po abuzohet. Dhe tjetra, se kur spaguhet abuzohet dhe e harxhon. I vetmi element korrigjues. I vetmi element korrigjues. Falni tash. Po të ishte kështu, ne shqiptarët konsumojmë 7 herë më shumë energji elektrike se maqedonësit. Kemi ne një ekonomi 7 herë më të madhe? Un personalisht nuk e kemi. Për frymë 7 herë më shumë se maqedonësit? Se kemi asnjëherë vërtet, s'është vërtet. Kështu po, s'është vërtet. Kilovatorë kemi energji nga Çili. Ne kemi një konsum energjie, meqenëse sa hapet të tem. Shumë më të madh se sa ajo që kanë. Ne kemi një konsum energjie mjaft ekstensiv. Po pra se harxhohet apo buzohet. Ne kemi një situatë dominuar siç dihet nga energjia e ujit dhe në një të njëjtën kohë Shqipëria ka probleme me faktin që 56% e energjisë paktën 3 vitet e fundit shkon për households, për familjarë. Dhe më thënë, është përdorim tejet ekstensiv dhe me pak zhvillim të industrisë, të jonë probleme që ne kemi patur. Se nuk paguaj pra. Nuk ka lidhje me pagesën, pas energjin që konsumohet. Po pra, sepse në Shqipëri, për shkak të abuzimit me energjin elektrike, më falin të mbaroj, për të gatuar, për të ngrohur dhe për shumë nevoja tjera, shpesh herë edhe të tej kaluara, përdor energji elektrike se nuk paguaj. Sot, duke filluar nga janari e më vonë, do fillojmë të shikojmë një për afrim më real të asaj se çfarë ndodh në ekonominë me energjinë elektrike. Gjithashtu kam një koment që s'e ndajni. Atë vetëm shkurtimisht se duhet kalojnë afër publicitare. Ju me raportin Doing Business edhe raportin Heritage Foundation. Unë nuk mendoj që qeveritë shqiptare janë shërcirë dalushme pak me majtës ose pak me djatës, sepse para ndërtojnë aktivitet në tyre mi qeverinë para arse, dhe dyta, këto raporte janë bazuar në supply side, dhe më thanë, qëfar ofron qeveria. Qo se ka një kritik që ardhon shumë ditë për të regjistru bizneset, njafton një vendim qeveria ose një thirje e kryeministit dhe zyra i regjistron për një ditë, pamarsisht sa ditë harxhon jashtë zyra dhe del raportin e vitit tjetër që është ulur. Por problemi i vërtet, metet të kostat për biznes, metet të ngarkesa fiskale e biznesit, dhe përmendi zoti Buxhuku, dhe unë ndaj një pikpamje që ka një rritje kësaj ngarkese dhe Shqipëria nuk është më atraktive si përpara. Do mbetemi këtu zoti Preçi për diskutuar, jo vetëm ngarkesën fiskale, problematikën e biznesit, por edhe raportin e BESH. Menjëherë pas një hapësire të shkurtër publicitare. Rikthehemi në studio në këtë pjesë të dytë të emisionit, po flasim për eksodin e kapitalit shqiptar, por padyshim e lidhur kjo me gjendjen e biznesit vendase atit të huaj në Shqipëri. Javën e kaluar pati një publikim të raportit fundit të Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, një vlerësim për sa i përket klimës së sipërmarrjes në vend. U vlerësuan tre problematika kryesore, krahasuar me vendet e tjera të rajonit, informaliteti, korrupsioni dhe problemet me energjinë elektrike. Ndjekim këtë insert dhe mbas rikthehemi në studio për diskutuar jo vetëm këto tre problematika, por edhe shqetësimet e tjera për marrjes private. Tre pengesat kryesore të biznesit në Shqipëri janë energjia elektrike, informaliteti dhe korrupsioni.
Kjo ka rezultuar nga një raport i fundit i Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvillim, vrojtimi i Bergjit për klimën e biznesit dhe performancën e ndërmarrjeve, që i përket periudhës 2013-2014, thekson se kompanitë shqiptare humbasin mesatarisht 7.7% të ardhurave nga ndërprerjet e energjisë elektrike. Edhe pse krahasuar me vitin 2007, ky tregues është përgjysmuar, ai mbetet dukshëm më i lartë se humbjet që pësojnë firmat në vendet e tjera të rajonit nga ndërprerjet e energjisë. Pas ti treguesi, pengesa e dytë më e madhe është informaliteti. Sipas Bergjit, 40.2% e firmave shqiptare thonë se konkurrohen në mënyrë të pandershme nga biznese informale. Megjithatë, ky tregues sipas Bergjit në Shqipëri është më pozitiv se në vendet e tjera, ku firmat që ankohen për informalitetin përbëjnë 48.6% të totalit. Ndërsa për sa i përket korrupsionit, Bergji thotë se ai ka dalë problemi i tretë për biznesin në Shqipëri, duke zënë vendin e paqëndrueshmërisë politike. Sipas vrojtimit, ndërmarrjet në Shqipëri paguajnë 1.5% të vlerës së kontratës në formë rishfeti për të marrë tendera nga qeveria. Krahasuar me vitin 2007, treguesi është ulur disa herë, por ai mbetet më i lartë se vendet e tjera, ku është vetëm 1%. Sondazhi i fundit i Bergj konstatoi përmirësime në gjykata dhe në procedurat burokratike. Vrojtimi tregoi se gjatë 5 viteve të fundit ka më pak pengesa nga sistemi gjyqësor dhe nga çështjet e lidhura me licencimin e biznesit dhe lejeve. Rikthehemi në studio po flasim për shqetësimet e biznesit. Po zoti Preçi. Pjesës parë, se takon firmave të mëdha që vinë dhe ikin nga Shqipëria. Për te proceset normal të hyrjes disa firmave, largimit disa tjerave, du të kuptojmë edhe mënyrën e penetrimit kapitalit huaj në Shqipëri. Në shkallë të vogël, firmat e vogla kanë arë kryesisht duke ndërtu joint venture apo partneritete me shqiptarë që jetojnë jashtë apo duke pa mundësi investimi nga vendet fqinje, kryesisht Greqia dhe Italia. Ndërkohë, firmat të mëdha kanë ardhur kryesisht fal lobimit politik, edhe kjo është një nga problematikat që has sot ekonomia shqiptare. Dhe ndryshimet në kuadrin ligjor, sa takon koncesioneve dhe disa ndryshime të tjera, e prekin këtë problem. Domethënë, jemi një stat ku një pjesë njerëzish mendojnë, njerëz si supermarketi që kanë fjalën, që parat bëhen tavolinë dhe ka dy tendenca. Nga njëra anë ka një agresion të industrive drejt enteve regulatore, pra ka përpjekje për të kontrolluar rregullimin e tregut dhe është përkeqësuar, mendoj gjatë 2-3 viteve të fundit rregullimi i tregut. Ka përfaqësues të industrive që marrin drejtimin e këtyre enteve dhe njëkohësisht ndikojnë negativisht në konkurrueshmërinë në sektorë të ndryshëm. Është akuzë e rëndë kjo zoti Preçi? Nuk kam akuzën, po sjell një konstatim, pastaj çështën e akuzës dhe mund ta shohim. Jo, nisë akuzë e rëndë kësaj. Kjo është një ran. Ana tjetër është që po të shohësh origjinën e kapitalit, ka një tendencë për ta diversifikuar. Por nuk mendoj se diversifikimi i origjinës kapitalit tuaj në Shqipëri po bëhet në baza konkurruese. Për shembull, ftesa një kompanie kineze apo tjera si këto në thelb vend pikpyetje të mëdha sa takon eficiencës fondeve për të mos thënë që lën hihet nda dyshimi që ka element korruptiv. Konstatimet që bën raporti i Bergjit sa takon korrupsionit konfirmojnë atë që edhe në studimet tona ka dalë, që korrupsioni në ditët e sotme ka natyrë elitare. Domethënë tentohet të dhe prania një numri të madh profesorësh të komitetit biznesit, pa dashur të etiketoj as ti përballt në parlament, ka krijuar situatë ku kemi të bëjmë me situata të konfliktit interesit, ndoshta edhe me përpjekje për të influencuar vendimarrjen në favor të lobeve dhe grupeve të caktuara, që në thelb e bën vendin më pak atraktiv, konkurrueshmërinë e ulin. Dhe një të në kohë kryen mundësi për të përfituar që në thelbë nëzit atë polarizimin që përmendëm në pjesën e parë. Kemi shtin korupcionit në vënd dhe informalitetin e cekëm pak më lartë? Unë do të vazhdoj pak, sepse kjo është logika e asajt për të prekur thelbin se që ndodhë në ekonominë shqiptare. Në fakt, shumë së mundje që përshfaqen sot, në fakt, rënjat i kanë në vitet e kaluara. Pra, ekonomia shqiptare në kushtet kur u prek nga kriza globale, praktikisht, filloi që të zhvishej nga ajo lustra e sipërme që ishte dhe doli e vërteta. Doli thelbi. Doli e vërteta. Dhe kush është e vërteta ekonomisë shqiptare, që është ndërtuar në vite, nuk është ndërtuar në një vit ose dy vitet e fundit. Është një ekonomi që sektorët e saj strategjike ka jo konkurencial dhe monopolist ose oligopolist në rastin më të mirë. Pra mungon një konkurrencë e mjaftueshme dhe që natyrisht përkthehet në eficiencë pastaj për ekonominë në tërësi, një lojë shumë e dobët e enteve regulatore dhe monopole në të shtrira në një shkallë të madhe. Mos t'i marrim t'i numërojmë, po praktikisht e gjithë sektorët strategjik, plus edhe sektor të tjerë të cilat në 3-4 vitet e fundit ushtuan, bën që ekonomia shqiptare sot shfaqet një ekonomi e gangrenizuar në thelbin e saj. Mos harrojmë nga krau tjetër që ne kemi një sistem të rësisht jo eficient,
të trashëguar dhe kjo në vite, që është sistemi bankar. Sistemi bankar shqiptar, përmbledh në vetveten e saj, të gjithë elementët më negativ të mundshëm, për të mos mbështetur zhvillimin ekonomik të një vendi. Do diskutojmë kreditimin. Jo, se jam të lidhur atë. Qartë, po vetëm mos thellosh në pjesën. Ja, një sekond, të lutem, mos një sekond. Pra, ne kemi një sektor bankar, i cili në vetveten e saj nuk e mbështet zhvillimin ekonomik. Nga ana tjetër, këtu të kanë shpenzimet publike, nga ana tjetër të kanë investimet e huaja, tërësia e këtyre elementëve shtuar dhe me mosbindje ndaj ligjit masiv ose shmangje nga ligji, plus element të fort të kapjes shtetit, janë fenomenet state capture të famshëm, për 1 milion e një arsye që ndodhen nga brenda, praktikisht tregojnë që ekonomia shqiptare është në një gjendje në të cilën natyrshëm do t'i binte rendimenti fiskal. Dhe do t'i bjerë edhe më shumë më vonë, në qoftë se nuk do të merren masat e dhura. Qartë. Zoti Shehu, duket se nuk është një situatë e dy viteve të fundit, siç tha edhe zoti Buxhuku po edhe zoti Preçi. Jo, do të shikojmë kontekstin në të cilin e tha zoti Buxhuku. Zoti Buxhuku tha që ekonomia shqiptare nuk është bërë akoma një ekonomi e strukturuar mirë në kuptimin e strukturës së kapitaleve të konkurrueshmërisë. Jo, në 2018-ën erdhi kriza, iku lustra mbeti thelbi dhe ka gjumë gjithë. Ka pas probleme me monopolet në sektor të caktuar. Janë dy parafolse që theksuan një të njëjtën. Pikërisht kjo është çështje e strukturimit të ekonomisë, e strukturës ekonomike të vendit. Sepse po të shikosh nga pikpamja formale, atje nuk ka monopol. Ka shumë operator, po ta lexosh atë listën e kompanive që operojnë në sektor, mirë po atje ka dominanca. Po dhe këto dominanca nuk shkojnë në kundërshtim me ligjin. Gjithçka është sa funksional është tregu. Pra tregu është, ose ekonomia është e hapur, po tregu nuk është funksional. Dhe edhe po t'i pranojmë të vërteta. Këto, ke disa koncesione që janë monopole që janë dhënë. Duhet ta pranojmë. Më thoni ju, tash se markimin e karburanteve, skanimin e kontenierëve, pullat fiskale, jeni ngatruar kot. Nëse flasim për këto lloj monopolesh, këto nuk i kanë prish punë askujt. Jo, kanë rrit koston e bëhet biznes. Natyrisht. Por nuk janë këto ata që kanë prishur apo kanë ndruar imazhin apo kanë prekur besimin e të bërit biznes. Përkundrazi, këto shkojnë në linjë me idenë që këtu duhet krijuar një ambient ku të gjithë kanë mundësi të bëjnë biznes. Se mendon kështu Shqipëria që do të shikoj. Sepse qose këto që përmendët ju, pulla fiskale ka për qëllim, jo, dakord, qose i morëm do t'i marrim seriozisht, jo kështu. Jo, sigurisht. Në tavolinë vetë i lëmë. Jo, i marrim seriozisht sepse është një qendrim i qeverisë për të rishikuar. Këto janë disa masa që mund të kenë një aspekt, po ta quajmë ne kundër atyre, që është vetëm kostoja. Por do të shikosh koston në raport me përfitimet. Dhe përfitimet do të shikosh jo tek individi që paguan koston, por tek ekonomia. Dhe të dyja këto masa, në qoftë do të zbatohen ashtu siç duhet, këto do të ishin një faktor i rëndësishëm që ai 36% që i Bergjit të ishte 20%, dhe po të ishte ai 20%, do të thotë që përfitueshmëria është disa herë më e madhe se sa kosta. Por pse shikojmë në vitet larg dhe nuk shikojmë politikat që janë afër? A ishte momenti për të zbatuar masa? Për të zbatuar masa shtrënguese? Në vend, sepse politika tatimore është politikë tipike e masave shtrënguese, sepse u rrit barra fiskale 50%, jo pak, në një vit e gjysmë. Dhe, jo vetëm kaq, nuk u shoqërua me investime publike, që oftë të rritur në volumë, por më e keqja në... Të përshëndruara në muajt e fundit. Më e keqja është në cilësinë e investimeve. Janë bërë edhe ato para që janë shpenzuar në investime publike, janë investime të cilat nuk kanë prodhuar punësim. Për të mos i përmendur ato që duken po. Atëherë, hapim një temë tjetër. Vetëm një dy argumenta dhe pastaj diskutojmë. Kam edhe një argument tjetër, domthonjë që lidhet me qeverinë, kur flasim për klimën e të bërit biznes. Pra, kemi rënjet investime publike, kemi investime jo produktive, kemi rritje të barrës fiskale. Atëherë, nga do të vijë kjo rritje ekonomike? Kush e financon? Qartë. Kush është burimi i rritjes ekonomike? Qartë. Zoti Bushati, koncesionet? Jo, do ndaloj një dy momente tepër të rëndësishme për mendimin tim. Jam shumë dakord me logjikën ekonomike të parafolësve që është në fakt Shqipëria
nuk ka pasur një fizionomi të qartë sa ekonomike. Kemi një ekonomi jo dinamike, që është gjithmonë përgjigjet ose reagim të asaj që ndodh jashtë, dhe deri në këto vite ka qenë ato efektin ketchup që njihet në ekonomi, që të arri vëndet e tjera që kanë qenë më të avancuara dhe duke përfituar nga afria me Europën, apo pjesëmarrja në tregun europian, e ndimuar edhe nga remitancat, nga ndimat e huaja, do me thënë nga gjithë vullneti i partnerve në ndërkombëtar për mos ta lënë një pikë të zezë të dalë nga diktatura, e kanë ndimuar deri në këto vite. Jemi sot para faktit që duhet ta kuptojmë që faza e parë e adoleshencës, apo le të themi e fillimeve të ekonomisë shqiptare ka kaluar, dhe jemi para realiteteve ku ne sot kemi sfida të vërteta që Shqipëria duhet të ketë një fizionomi të vetën ekonomike dhe të fillojë të diferencohet dhe të jetë një aktor në rajon, edhe pse jo dhe në Europë, nëse do të dojë që të marrë hisën e vet për atë që i takon. Në këtë pikë mendoj që është e drejtë që gjithmonë ka qenë në ndikimin e monopoleve, një treg i vogël me kundërthurë kollaj influenca politike me ato ekonomike. Ne sot jemi në pranitë të tyre dhe gjithmonë tregjet më lukrative aty ku është më kollaj të kesh fitime të mëdha dhe zakonisht ku i më normalë të mëdha dhe që janë një single unit, pra që janë me një produkt, siç është nafta për shembull. Evitohet nga politika apo dhe nga mediat thuhet e vërteta për naftën. 3-4 firmat kryesore. Jo, të jam blini të ambaroj, pra, edhe në media. Jo, të pak në televizionin tonë, jo, problematikë është bërë gjërësisht, për me dhe të tjerë në mëjë përgjise. Për shumë, cilë një letër lakmus të thjeshtë fare. 3-4 firmat kryesore që importojnë naftën sonë në Shqipëri, thuhet nga autoriteti konkurencës, që 80-100% e aksioneve nga të njëtët njerës. Dhe me thënë, kontrollohet tregu. Qeveria çfarë bën në këtë drejtim apo mazhoranca? Për këtë thashë se s'është puna çfarë. S'është vetëm faj medias, më thënë jo për të kaluar në pjesën protektive. Po faj medias më nuk e thash, po them. Qoftë nga politika dhe nga media, ka një si sinkron. Çfarë do bëj qeveria? Çfarë do bëj qeveria? Është shumë konkrete. Fundit si qytetar, si konsumator, të gjithë ne presim nga qeveria. Duhet patjetër ta prishim monopolin, dakord? Dakord, po. Mbas kësaj tash më lejoni të them tjerat. Ajo patjetër që duhet ndërhyj. Çfarë po më bëni? Duhet ndërhyj me autoritetin e konkurrencës, duhet ndërhyj patjetër dhe në treg dhe mos shikohet më dhe të lehet tek pjesa që ka një integrim me dominancë ekonomike në treg sepse është treg i vogël, nuk vlen si argument. Tani, jo. Më fal. Tregun e ka prish qeveria me karburante, ka prish me taksën e konsumit. Nuk ju ndërhyj fare. Po pra u prish tani. To 20 vjet ka qenë rregull fare tregu, apo jo? U prish për 2 vjet. Ka qenë atëshim lehtë ta mbaroj. Ka qenë më elastik në raport me tregjet ndërkombëtare. Po çka ka qenë? Kjo është e vërteta. Ka qenë fare elastik. Po si s'ka qenë? Hiç 200 lekë dhe shko ku? Kush ka naftë? Më lehtë ta mbaroj. Hiç 200 lekë. Janë shumë monopole. Hiç 200 lekë naftë vetëm për atë. Po. Jo, po është deformim, sepse është një taksë që se ka asnjë vend i botës. Nuk të ndryhyva fare, pse po stavo flasim për monopolet e naftës ndryhyn. Po më lejra ta mbaroj. Tashi, nuk jam dakord me tjetër, shko tek cilësia ti. Pse? Po le të vi nafta me cilësi. Pse merresh ti me... Kjo pra tregon që është monopol. Jo, le të jetë monopol. Si le të jetë monopol? Po le të vi me cilësi, le të shitet sa shitet, sepse... Zoti Shehu është... Nafta është monopol ndërkombëtar, ma. Nafta ka një kotim në bursë, ke një referencë, shumë të qartë përse përket naftës, dhe ti i nxjerr konkluzionet, edhe sikur të jetë një operator, vetëm ti mund ta kontrollosh atë. Po jo, si që ka kështu... Pastaj, nëse shkon atje ti ke... Nuk kemi komunizëm, ke ngatru e ke ngatruar epokën. Ti po përpiqesh ta tjerësh edhe. Po nuk po e tjerë fare, le ta mbaroj. E dyta, nuk jam shumë dakord me atë problematikën për sektorin bankar. Sektori bankar është një biznes, siç është industria, siç janë kompanitë e prodhimit apo të shërbimeve, është një shërbim. Janë 16 firma. Dhe për mendimin tim, sektori më i suksesshëm dhe më i shëndetshëm dhe më i rregullt me letra, me mënyrën e organizimit të gjithë është sektori bankar. Tani se në Shqipëri u abuzua me kredin, qoftë edhe nga shqiptarët. Pra le ta pranojmë që kredia ndoshta ishte një lloj piramide tjetër e Shqipërisë. Biznesi shqiptarët pa mësuar në fillim apo dhe qoftë qytetarët me kredin, u joshën shumë për kredis me idenë se nuk do t'i kthenin ndoshta edhe kurrë dhe nuk kanë pasur biznes plane shumë të sakta. Kjo u ndërthur dhe me problematikën e një qeverie që nuk pagunte borxhet ndaj kompanive, mbasi ato merrnin kontrata për infrastrukturën. U ndërthur gjithashtu dhe me krizën dhe të gjitha këto faktorë sollën që kalojnë një test me të vërtetë vështirë ekonomisë shqiptare, ama e kalojnë mirë. Vetëm prej shëndetit të bankave shqiptare, se të kishte qenë në vende të tjera, në PL, në nivel 24-25% do kishte pasur probleme më të mëdha. Leoni ta mbaroj. Leverazhin, merr leverazhin e kompanive. Cili është raporti borx kapital nëpër kompani? Leon ta mbaroj. Nëse kjo tendencë ka çuar në përmbysje të raportit,
duke rritur ndjeshëm raportin e borxhit kundrejt kapitalit, atëherë mund të flisim për këto tendenca që thoni ju. Tashti, edhe raportin e borxhit po flim, po tamash, ne jemi shumë larg në raport me vendet e tjera. Çfarë lidhje ka kjo me këtë që po them? Penetrimi i kredis është i ulët. Po është i ulët pra, po them gjithsesi. Po atëherë, atëherë nuk është faj i huam, pasi nuk është faj i huam marrës. Po jo, ishte faj juaj që paguat faturat, për këtë po them unë. Jo, s'është asaj, ëh, dakord. Leo, edhe një pikë tjetër. Po që s'pagon faturat, po ju ti që pagove faturat, pse turrit ty që pagove faturat? Çfarë u rrit mua? Se turrit stoku i kujt? I kredive të këqija. S'është ajo. Asi s'është fenomen tjetër. Po më le të thënia. Po më le ta shpjegoj. Ajo është domethënë, ajo bëri dhe fenomen që thësht, sepse argumenti kryesor ishte për të ulur kreditë të këqija. Dhe çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Po ta shpjegoj. Ndodhi që kreditë të këqija u rritën kur qeveria pretendon që është liu. Pse e bëri kjo? Edhe këtu kemi atë korrupsionin që filluam e prekëm që në fillim ne. Po nuk të ndryshoi. Qeveria pagoi biznese që s'u kishte borxh. Qeveria pagoi farmaceutikën, qeveria pagoi borxhet të dyshimta, qeveria pagoi biznese të cilët i kishin borxh më shumë shtetit. Pra nuk bëri një balancim, një transparencë dhe ti e din që akoma nuk është prodhuar raporti i auditit. Borgje, sa herë kemi kërkuar ne raportin e auditit të borxheve? Po borxhet kush i krijoi? E ka kërkuar fondi monetar kombëtar, jo ne. Ne po i themi qeverisë na jep raportin e transparencës. Ka mbaroj pastaj fol sa duhet. Na jep raportin e transparencës me çfarë kërkoi qeverisë të na marrë. Se pagova borxhet, ti që pagove borxhet rritë stokun. Do të thonë se jam të kujtoj temat aty tash, kujtoj vetë temat edhe kur të kesh rradhën për të folur. Ti e din që qeveria nuk ka dorëzuar raportin e auditimit të detyrimet për pambetur që ka një benchmark në veshën me FMN. Duhet kemi parasysh edhe kontekstin global edhe rajonal të zhvillimit ekonomik. Tashi mos bëjmë sigur se kuptojmë që partnerët tan kryesorë që kanë qenë gjithmonë që tha zoti Preçi në fillim, që ishin edhe investime në bazë njohjesh apo një dinamike gati zhvillimi organik ndërmjet Shqipërisë, Greqisë dhe Italisë për shembull. Që ne kishim shumë firma italiane dhe firma greke që bashkëpunonin me Shqipërinë, qoftë edhe se njihnin nga ato emigrantët, po dhe se shikonin si një treg normal zhvillimi. Greqia deri para 3-4 vjetësh, efekti i hapjes. Deri para 3-4 vjetësh ka pas strategji të deklaruar për të bërë një tigër i Ballkanit, si në Bullgari, Rumani, Shqipëri dhe shikonte të unifikonte tregun me shërbime, asiguracione dhe banka dhe investojnë në këto tregje. Tash Greqia nuk është më ajo që ka qenë. Investimet kanë rënë më drastike. Normalisht efektet e kësaj krize Italia nuk është po pra. Do i vuajmë Italia nuk është më ajo që ka qenë. Problemi kryesor në ekonominë shqiptare ka, domethënë, u zbulua mbasi ran këto investime që ishin të përkohshme dhe që ishin jo të një logjike të qartë ekonomike. Burime ekstensive të rritjes. Domethënë do ndodhte në Shqipëri. Puna është ne si ekonomi sot kemi një sfidë dhe qeveria ka që të ketë një fizionomi të qartë ekonomia shqiptare, se çfarë ofron investitorëve tuaj, po në radhë para atyre shqiptarë, dhe dyta, çfarë do jetë dinamika e zhvillimit Shqipërisë si aktor ndërkombëtar në këto tregje, dhe po nuk i patëm të qartë këto dy gjëra, nuk do kemi mundësinë as promovojmë biznesin shqiptar, as thithim ato tuaj në ato strategjik. Zoti Preçi, do të fjalën më një herë pasi të kemi lidhje me zotin Shehu për ta bërë edhe atë pjesë të diskutimit. Zoti Shehu, tre problematika u përcaktuan tek raporti Bersh, pak a shumë informaliteti, korrupsioni, problemet me energjisë u pranuan edhe në panel. Nga kontaktet tuaja me biznesin, çfarë vlersoni se është në dizavantazh Shqipëria krahasuar edhe me vendet e rajonit për sa i përket klimës si përmarrjes private? Siç e përmendët edhe ju, tre faktorët kryesor, asnjë prej tyre nuk flet për paketën fiskale. Në një ekonomi të tillë siç është ajo edhe kjo jona me 40% informalitet, impakti fiskal nuk është se vihet re më një herë në GDP-në e vendit. Mund të shohim në 2008 ne kishim taksat 20%, pastaj zbritëm ato me 10%, pastaj rritëm po prapë, pra kemi pasur rritje dhe zbritje taksash në 50 apo 100%. Por ama nuk është se kemi parë impakte me një hershëm në rritjen apo zhvillimin ekonomik të vëndit nga këto luhatje. Qëfar do të thotë kjo? A është biznesi i huaj të pakte na e që ne do doni të rishnim i tërhequr nga taksat e ulta? Kjo është një pyetje që faktikisht shkon edhe në linjë me diskutimin që pati zoti Bushati. Unë mendoj se në këto 25 vitet e fundit ne na ka munguar një strategji konkrete në lidhje me zhvillimin ekonomik të vendit. Nëse ne duam të atraktojmë krahun e lirë të punës, apo taksat e ulta që ne kemi për të ofruar, atëherë ky zhvillim ekonomik që ne pretendojmë se kemi në Shqipëri, apo se kemi pasur këto vitet e fundit, ka për të qënë, jo zhvillim ekonomik, ka për të qënë bjetes.
Në këtë ekonomi, ku ne flasim për 1%, 2%, 3% rritje ekonomike, ajo nuk quhet rritje ekonomike, sepse as nuk vjet re as nga qytetarët. Në xhepat e qytetarëve, nuk po thënë, duhet diku të 7% që të paktën ta ndjejnë disa. Pra, nëse ne na mungon ai zhvillim konkret ekonomik, pra, cila është strategjia e vendit, ku duhet të shkojnë të rinjtë shqiptar të edukohen, në mënyrë që mbasi të kryejnë fakultetin e tyre të kenë një industri apo një sektor të veçantë ku faktikisht e kanë një punësim jo të garantuar, i garantuar nuk është në asnjë vend. Por këtu kjo gjë ka munguar dhe është kjo gjë që faktikisht ne si vend duhet që të zhvillojmë. Rasti i Estonisë nuk është utopi. Por mos ta bësh shumë teorike, zoti Shehu, të lutem, sepse morët pjesën e politikave fiskale apo taksat që kanë zbatuar qeveritë ndryshme. Mazhoranca aktuale dhe qeveria për raportet e doing business apo dhe raportet e tjera të paktën të FMN-së dhe Bankës Botërore që janë partner me qeverinë, deklarojnë se taksat e larta nuk është se kanë ndonjë ndikim shumë të madh tek bizneset që e kanë ndarë mendjen për të zgjedhur tregun shqiptar apo një treg tjetër. Pra politikat fiskale nuk ndikojnë. Nga ana tjetër kemi biznesin të rrjeshtuar dhe me opozitën e një pjesë të ekspertëve që pretendojnë të kundërtojnë dhe që vlerësojnë se niveli i taksave që paguan një biznes, i çfarë do lloj niveli është përcaktues. Në këndvështrimin tuaj, sa ndikon kjo pjesë? Për ta bërë edhe më konkrete. Në këndvështrimin tim, niveli i taksës nuk është më problematikja, është implementimi i ligjit problemi. Qartë. Ne flasim për 10 apo 15% nivelin e taksës, por në realitet bizneset paguajnë shumë më shumë se aq. Pra taksa efektive. Kosto të fsheta? Korrupsion? Jo kosto të fsheta, jo korrupsion. Thjesht implementimi i këtij ligji, qoftë për administratën statimore, qoftë prej dhe vetë interpretimit atij ligji, shpesh është aq i gabuar dhe aq jo pro biznesit, saqë faktikisht bizneset përfundojnë dhe paguajnë nga 20 apo 30% si taksë efektive. Faleminderit. Ne po diskutojmë si performon ekonomia shqiptare, pse nuk rritet më shpejt, sa të suksesshme janë politikat qeveritare. Unë vazhdoj të besoj që rregullimi i tregjeve merr një rëndësi të veçantë, sidomos në kushtet e sotme kur rritja ekonomike është në limitet e mundshme. Kur them rregullimi i tregjeve, nuk e kam fjalën thjesht që të ketë akte ligjore që lejojnë gjithkujt me hyn treg, por them respektimi i këtyre akteve ligjore. Dhe ku flasim konkretisht për situatën oligopolistike apo monopolistike në tregje të ndryshme, duhet të kuptojmë që janë identifikuar, qoftë mendimin e asistencës suaj, qoftë nga ekspertët vendas, qoftë nga vetë qeveria dhe më pas në këtë qeveri, mjaft probleme në sektor të ndryshëm, por nuk ka rishikim, plotësim, përmirësim, amendim kodit ligjor për të rregulluar këtë funksionim të tregjeve, sepse për të demonopolizuar realisht ekonominë, është e nevojshme të ketë mbi të gjitha vullnet politik, ketë instrumente legale dhe të ketë mbështetje nga enteve rregullatore. Po të shikoni, autoriteti i konkurrencës bën hetime që nuk mbarojnë kurrë, zgjasin me vite dhe as penalizohet as rregullohet tregu. Entet sektoriale në telekomunikacion apo në fusha tjera janë më shumë përfaqësues të interesave të lobëve të biznesit sesa rregullator midis biznesit, qeverisë dhe konsumatorit. Janë lënkas në këto nivele pra që të mos kenë kompetenca apo të kenë kompetenca. Që nga mungesë ka kompetenca, po ka që nga mungesë vullneti, mungesë mbështetje politike, mungesë ekspertize. Kështu që ka një kompleks të tërë që funksionon që i penalizuar është konsumatori, është përdorusi fundor. Është politik që e shihni edhe në verën që shkroi edhe këtu kemi qenë edhe bashkë, u bë debat për ligjin për Bankën e Shqipërisë. Me përjashtim të ndryshimit shtetësisë së një anëtari të shitit mikqyrës, nuk ka pas asnjë ndryshim tjetër që lidhet me rritjen e rolit, fuqizimin e rolit mikqyrës, problemet e korrupsionit në sistemin bankar, të gjitha forcat politike të përfshirë në këtë. Unë shoh në vijimësi qeverisë aktuale, në vijimësi me qeverisë më përparshme, sa takon rregullimit të tregjeve. Ka angazhime politike, por nuk ka instrumente legale që këtë angazhim politik e konvertojnë në të mirë të publike. Konsumatorëve. Një hapësirë shkurtër publicitare për të vijuar, për të folur, jo vetëm për mënyrën se si po performon ekonomia shqiptare, masat e qeverisë, por edhe ato që ka propozuar opozita në parlament. Disa masa duket populiste në praktikë këtyre zgjedhjeve, por që u hodhën poshtë nga mazhoranca. Hapësirë publicitare, rikthehemi në studion debat. Rikthehemi në studio, po flasim pikërisht për gjendjen e sipërmarrjes private. Kujtojmë që javën e kaluar opozita paraqiti në kuvend disa propozime në këndvështrimin e saj për të përmirësuar jetesën e qytetarëve, bëhet fjalë për ndërhyrjen në dy taksa, uljen e taksës së qarkullimit, kujtojmë u rrit me gati 20 lekë në dy vitet e fundit, një politikë që ka vijuar në fakt një politikë të ndërmarrë edhe nga qeveria më pashme, ndërsa ndërhyrja e dytë e kërkuar ishte e heqja e TVSH-s për energjinë elektrike, në fakt një mas e premtuar nga mazhoranca aktuale që në fushat elektorale.
elektorale. Dy propozimet dhe amendamentet e opozitës u hodhën poshtë nga mazhoranca aktuale. Ne ndjekim një serë dhe në pas rikthehemi në studio për diskutuar jo vetëm për këto amendamente, të cilat duket që për të djathtët janë masa domosdoshme për të tërmbyllur qenien, por edhe për masat që duhen marrë realisht për të nxitur ekonominë shqiptare, që të ketë një ndikim direkt vetëm të biznesit, por mbi të gjitha të konsumatorët. Situata ekonomike ka qenë në fokus të debatit politik që pas ndërimit të qeverive në shtator të 2013-ës. Opozita ka kritikuar vazhdimisht reformat e qeverisë, si ato në fushën fiskale, ashtu edhe në ekonominë reale. Ndërkohë që ekzekutivi ka ndërmarrë reforma në disa sektorë të rëndësishëm të jetës ekonomike dhe sociale të vendit, si reforma në energjetik, reforma e pensioneve, reforma administrative territoriale dhe të tjerë, në kuadër dhe të një marrëveshjeje 3-vjeçare bashkëpunimi me FMN-n dhe Bankën Botërore. Debati politik për ekonominë është ndezur dhe më shumë në prag të zgjedhjeve vendore, një situatë e pritshme që ndodh gjithmonë në prag të zgjedhjeve të përgjithshme dhe atyre lokale. Vetëm pak ditë më parë, opozita paraqiti në parlament në formën e amendamenteve dy kërkesa në thel populiste. E para për uljen e taksës së qarkullimit dhe e dyta për heqjen e TVSH-s për energjinë, me argumentin se këto masa do të lehtësojnë qytetarët. Propozime këto që ashtu siç pritej u hodhën poshtë nga mazhoranca qeverisëse. Kjo e fundit ka miratuar në dy vite rritjen me 20 lek për litër të taksës së qarkullimit, që të gjithë ne paguajmë në çdo litër të karburantit që blejmë. Një taksë vendosur fillimisht nga qeveria Berisha në masën 7 lek për litër dhe e pasuruar nga Rama. Një taksë që qytetarët e paguajnë masivisht dhe që qeverisi siguron të ardhurat të konsiderueshme. Propozimi i dytë i opozitës lidhet me heqjen e TVSH-s për energjinë pas hyrjes në fuqi të rritjes së çmimit nga 1 janari i këtij viti. Heqja e TVSH-s për energjinë ka qenë një ndër premtimet kryesore të qeverisë aktuale dhe kryeministrit Rama në fushatë elektorale, deri më tani jo vetëm i pambajtur, por edhe i rrëzuar me forcën e kartonave në sallën e kuvendit. Rikthehemi në studio. Zoti Shehu, pse opozita kërkoi pikërisht ndryrje në këto dy taksa? Ne kërkuam ndërhyrje në këto dy taksa, sepse ndërhyrjet në këto dy taksa japin efekt të drejtë për drejtë qoftë tek biznesi, qoftë tek konsumatorët. Përse përket energjisë elektrike, natyrisht që ka tendenca shumë negative, të cilat kërkojnë një ndërhyrje, sepse ne jemi në fazën e parë, kur qeveria me dhunë policore ka arrit që të rrisë arktimet, por nuk ka krijuar një sistem të qëndrushëm që garanton vijimësinë e pagesave të energjisë elektrike. Dhe kjo është mjaft e dukshme, po të kemi parasysh që Shqipëria ka të paktën 200.000 familje, të cilat nuk kanë mundësi reale për të paguar faturën e energjisë elektrike. Por është një mall si gjithë të tjerët, zoti Shehu. Edhe ata që kanë paguar në vite, ndjehen pak të diskriminuar. Por ndërhyrja jonë synonte pikrisht që të ulte barrën, të ulte faturën e qytetarëve. Dhe meqense këtu kemi të bëjmë me një mall që rregullohet jo nga tregu, por nga autoriteti. Do të thotë, dhe meqense kjo është një shumë e cila i shtohet faturës së konsumit energjisë elektrike, në mënyrë të drejtë për drejtë, automatike, po të zbatohesh ulja e TVSH-s nga 20 në 6%, do të ulej faturën e energjisë elektrike 14%. Dhe masa tjetër ka të bëjë me taksën e konsumit. Betimit e energjia dhe i rikthejmi pasaj konsumit për ta bërë më dinamik. Energjia elektrike do të përmend që sepse këtu ka një pikpytje që qeveria bënë sikur nuk e shikon. Një pjesë e njerëzve sot janë pa energji elektrike, sidomos në zona rurale, por edhe të papunët në zona urbane, sepse ju është ndërprerë energji elektrike, nuk mund të paguin dhe ata janë të dënuar që të mos kenë dritë në shtëpitë e tyre. A duhet paguar energjia si çdo mall? Patjetër, këtë duhet them dhe unë. Por qeveria bën sikur se shikon, thash unë. Ka 120.000 familje në skemën e ndihmës ekonomike. Masa e ndihmës ekonomike është sa 2 ose 3 fishi faturës energjisë elektrike. Po të marrim ndihmën ekonomike më të madhën. Pra qeveria e din që këto familje nuk mund të paguajnë. Atëherë, cila është qasja, cila është politika që të garantoj të mbroj qytetarët e para dhe natyrisht të mbroj dhe sistemin, sepse si se that ju, që ky është një mall i cili duhet të blihet apo të paguhet. Por këto se paguajnë dot. Ke një kategori pensionistësh që nuk të paguajnë dot. Ke familje që kanë të paaft
që marrin pensione invaliditeti, që janë minimale. Atëherë, të gjithë këto duan një mbrojtje. Masa e parë është që tu jepet një mbrojtje nëpërmjet uljes së TVSH-s. Dhe kur themi ulje TVSH-s, sepse qeveria ka ndërmarrë disa veprime të cilat e kanë prekur arkën e shtetit. 9 miliard lek qeveria ja u ka fal institucioneve dhe ja ka fal edhe keshit. Dhe gjithë zinxhiri, pra nuk do të pra do t'i mungojnë 9 miliard lek buxhetit dhe këtë ka bërë në mënyrë jo transparente, e ka bërë duke shkelur ligjin e buxhetit shtetit, sepse nuk ka autoritet qeveria që kredin që ja ka dhënë bazuar në ligjin e buxhetit keshit, ti thot ta fal un pa pyet parlamentin. Por kjo ka të bëjë me arrogancën apo me sjellje të tjera të qeverisë që nuk do t'ia di për parlamentin, por që prodhon pasoja për bizneset, prodhon pasoja për qytetarët. Mbetemi te energjia për të marrë një argument. Dhe prit tek energjia. Për energjia, jo, pritesh tek energjia, sepse ne do të shikojmë të lidhur jo thjesht me propozimin ton. Propozimi jon ishte një mas zbutëse, por referoi raportit të Bergjit. Referoju bilancit të energjisë elektrike që po diskuton dhe Zefi në fillim, çfarë ka ndodhur tek biznesi, sepse ne kemi folur për rritjen e barës për këto familjet, po s'kemi folur për biznesin. E di sa keni rritur biznesit? Keni rrit 40% çmimin e faturën e energjisë elektrike tek biznesi. Dhe në kohën kur përdorimi i energjisë është i vogël dhe duhet të ketë mekanizma që të nxisim automatizimin, të nxisim përdorimin e energjisë elektrike, raportet biznes konsum privat, si e përmendi Zefi, janë të zhdrejta. Nuk i përkasin një ekonomie që ka potenciale zhvillimi dhe nuk i përkasin, nuk hapin, si thush, perspektiv zhvillimi. Pra në këtë këndvështirë, thash që qeveria ka goditur bizneset dhe qytetarët në rritjen e çmimit dhe kjo mas është një mas që jepte impakt të drejt për drejt, paktën bi të varfrit. Zoti Bushati, pse hodhët por si mazhorancë duke pasur parasysh se një mas të tillë, heqjen e TVSH-s për energjinë e kishit premtuar që në fushat elektorale që do ta bënit. Po, faleminderit. Atë bën për inat të mazhorancës. Kështë kishtë argument. Të opozitish mazhorancë, të opozitës. Atë për një mundet. Jo, është të tjerë. Atë për një mundet. Ti do për një të bje shanash. Po fare. Kam në përbrave dhe të rigjit më përbrave. Atër, në radhë të parë më vjen mirë që opozita sot në kushtet e opozitës fillon edhe anon majtas dhe do të mbroj shtresat nevoj. Kemi detyr, zdo qeveri ka detyr të mbroj qytetarëve vetë. Mirë, dekord. Kjo nuk ka të bëj fare me politikë. Do të flasë me ideologjinë e politikës. Pra nuk e bëjmë këtë për, nuk është çështje ideologjike. Po jo më thani moderatori e futin në debat politik situatën. Jo, më tha që u bëm të majtë ne. Pra, kështë që është politikë majtëse. Po ju keni qenë të majtë. Ne kemi mbrojtje, ne këtemi, këtë më të mekanizëm. Po më sa mbarojtë të shi. Aja është majtëse. Po prizim më mbrojtje të shi. Ashtë majtëse, kur ta marë ty dhe japë këti tjetrit. Kur ndërhi, unë që bëri shpëtari, kjo është politika majtëse. Dhe shakë, kur unë marë një masë, ishte fasha mbrojtëse, konsumit. Në thelbë është populiste më shumë se sa majtëse. Në thelbë mund të interpretoni ju populiste, por në qofë se do të zbatoj kjo mas, qofë se do të zbatoj kjo mas, a do të uli 14% fatura e energjisë elektrike? Dhe kjo kujtë do të bësh midis shtetit në thel bësh dhe bazë dhe normalisht pra politika ose majtizmi ka të bëj kur atër mos të hymë në teori stini idealizma atër ju lutem se duke sigur me i fjalit ashtë ta ktheva gjitha dhe këshu që me i fjalit të do të posh të që në të këshu që mosu ashtu priti qik thashi këto përpichen të kalojnë në normal është se kanë ndoshta deficienca nga vitet, po problemi është që kur i shkon jo, për... Jo, ne këshim brojtur, ne këshim thënë 300 kW i ke me 70 lek. Po ma leta më arrojtë si të lutëm shumë. Se prishe? Mos... Ndërhyj atje, sepse thoshit ju jo ka ca që kanë dy shpia, mos më favorizo ato që kanë tardot larta, kishe ti politika majtiste, kishe plot politika majtiste për të bërë atje, pa prishur ekulibri që ishe vendosë. Ate janë komuniste pra, se këtu është problemi. Tyre ju lëviz pendulumi dhe shumë, a i shumë sa kalojnë në të majtën ekstreme fare dhe shi du në kontrollojnë çmimin. Ka diçka. Po çmimi kontrolluar dhe shi një keqës e shi mështë. Leta maroj, po ma jep mundësi vetë, së zduat të ndërhyjë.
Po ky është një smim i kontrolluar. Prandaj thash unë, sepse po ti ishte për domatet, unë jam kundra uljes së TVSH-s për domatet. Jo. Po, sepse prishet tregu, deformohet tregu. Nësa këtu, po s'keni si fenomenesh. Atëherë, dakord. Am leta mbaroj dhe si të lutem. Atëherë, në një ekonomi tregu, kapitaliste, se ndoshta i vjen ka komplekse zoti Sheu. Tani përgatmon enkas për jo më për të ndërhyrë. Po nëse ngacmohet kaq kollaj zoti Sheu, pastaj koçi merr në politikë. Po vazhdonin argumentin tani. Tani leta mbaroj. Atëre, unë kundërshtova argumentin, nuk. Ata janë jashtë kontekstin rreth parsë. Nëse ne propozuam para 3 vitesh në parlament, po Partia Demokratike e hodhi poshtë. Këtë dhe tregon nuk do nuk se ke sjell në një parlament. Po, po ka qenë më. Sillen se ta votojmë ne. Leta para 3 vitesh. Tashi. Jo, jo, ka qenë pretendim. Asnjëherë s'keni ndërmarr akt ligjor, propozim ligji në parlament që është bën këtë. A mund të ndërhyjmë neve se kjo është një situatë? Po mund të ndërhyjmë se u konsumu, domethënë si. Po se keni gjuçë do them. Po konsumu, po mor vesh, domethënë. Çfarë mor vesh? Kta jo kërkuan që të ulet, ju thatë nuk do ulet. Por kta kanë premtuar, kështu që mund kanë nevojë për një shpjegim nga ata. Po se kemi miratuar ne në Briakus, unë pranoj reagova, nuk më qetëso. Atëre, në një ekonomi tregu, siç operojmë ne sot, çmimin e dikton tregu. Nuk mund të thuhet tash të ndjehemi në mbazgisht dhe të themi jo se ka ende rregullatore. Dhe reforma e vërtet në sektorin energjetik, e thënë nga FMN dhe nga Banka Botërore, nuk është mbledhja parave me drejtë dhe me polici, por është parafrimi i çmimit me koston, sepse që të mbijetojë një sektor dhe një ekonomi duhet të operojë sipas rregullave të tregut. Në një ekonomi normale, pavarësisht se kush është mazhoranca, në kapitalizëm funksionon kështu. Çmimi shkon sipas tregut. Dhe qeveria ndihmon shtresat dhe nevojë. Ajo që donin të bënin këta është të deformonin çmimin, duke deformuar çmimin, dhe ai që ka më shumë para, dhe biznesi abuzon me një mall që është shërbim, në fakt, se që energjia elektrike është shërbim. Fal, ne kishim për konsumatorët. Ma le ta mbaroj. Ma le ta mbaroj. Po po. Ne kishim për konsumatorët familjar, konsumator familjar. Tani a mund të ndërrim edhe neve themi në një fjalë dhe neve dyshët. Po ta bëjmë me sekonda atë. Ta përfundoj, lutem. Atë gjithsesi është një argument politik, atë bërdë. Atë po prapo. Do vazhdo pra fjalën. Sot vazhdoj se ndërpret. Unë se kam me kaseta, zhe kur ndërpres, ai difuz kasetën. Ka e logjikë ekonomike. Kjo është një debat, më nuk të respektoj pak edhe njëri tjetër. Dakor, pra tani kjo është... Dhe kur i theti mbaroni, thash, lëre të flasin që kasë orarë. Tashi, mbaroni për të mbaroni. Në të gjithë botën nuk ka funksionuar kontrolli i çmimit të një malli apo një shërbimi. As në Indonezi me naftën, as në Egjipt me miellin, as në Venezuelë. Keni propozuar ju të vëshëm për energjinë, zoti Bushati. Po, e kemi propozuar. Morë votat për atë, morë. Ju morë votat në atë gënjeshtër. Është ky, që në kontekstin e grotës energjisë elektrike, siç e gjetëm ne, dhe mbas një reforme të suksesshme, kur kanë rënë humbjet nga 51% që e lanë zotrin, në 31%, tashi jemi në rrugë të drejtë. Unë kuptoj një gjë. Radhë të parë, se edhe sot, mbas 3 muajsh, 4 muajsh, kur në fakt po funksionon sektori energjisë elektrike, dhe qytetarët po binden dhe janë të ndërgjeshëm për ta paguar dhe për ta mbështetur qeverinë këtë pikë. Dhe dyta, kur sektori, përveç se qytetarët po marrin pjesë në të, po fillon dhe të funksionoj, sepse për 2 vjetë mund të dalë dhe rentabël, nuk kuptoj pse sillet ky propozim që nuk ka më vlerë. Ndërkohë që është dhe treta është kombinuar me një masë që për qytetarët në nevojë, për 204 familje, ka një kompensim. Pse? Sepse kështu funksionon. 204.000. Çfarë? Ëh? 204.000. 204.000 pra. Po. Për këtë funksion, domethënë në të gjithë botën kështu. Po s'po marrin asnjë. Nuk ndikohet. E ke pas atë fiskale? Po zotë, për një muaj ka që ka filluar. Jo, mund të komentoj. Dëshimi, po më një anar, njerëzit kanë paguar faturën. Mund të komentoj diçka? Po. Po zoti Preçi. Për rastin konkret, unë mendoj që kemi të bëjmë me ndryshim pozicionesh për ujtje të natyrës populiste. Edhe kur është propozuar para tragjedisë, ka qenë një lloj, edhe tashti është afërsisht një lloj. Por kjo nuk është propozuar asnjëherë. Ja, ta mbaroj. Është propozuar, por nuk është shtruar instrument legal, nuk është sjellë votim. Është vjedhur vota. Po publikisht është shpallur. Jemi të drejtë për drejtë. Ti themi fjalën siç janë. Ja, ta mbaroj. Është premtuar për të vjedhur vota. Nuk e themi dot sepse kjo është çështje. Po them unë me që ti zgjuat. Por ti pranoj. Çështja e guximit do të mbaj disa gjëra tjera më të rëndësishme. Ai ishte para zgjedhjeve. Kjo është çështje e kulturës. Mbas zgjedhjeve nuk u bë. Kjo është çështje e kulturës politike në Shqipëri. Mirë, Zefo, ti thuaj, interpretohet edhe kështu. Ta mbaroj argumentin. Nuk le zotë se ta mbaroj. Jo, jo, kjo është argumentat i kundërshtoj kur. Ja, ta mbaroj. Po jo kur e kam dorë tjetër. Le ta mbaroj. Po flet tani. Atëherë, kjo është çështje e kulturës politike në Shqipëri. Për shembull, Xhansa sot më ka premtuar që nuk do të ketë rritje taksash. Në fakt, pati rritje taksash edhe për biznesin, bile godit dhe pjesë e inteligjencës që është certifikuar për ekonominë e tregut. Tatimi i përshkallëzuar, prek 12.500 punojës që të vend vetëm që kanë konkuru dhe e kanë afirmu vetëm.
premtoj, nuk do të ketë, do të rishikonte privatizimet, dhe ishte kundër disa privatizimeve të rëndësishme. Në fakt, po e vazhdon në çfarë kanë mbetur, ca... Një 3 miliard lek të cilat... Që mendohet merën dhe ato 10 sesi. Premtoj të konteston dhe i numër të madhë koncesionesh. Ka vetëm fjalë, akoma s'ka një akt ligjor që në thelb e sjell standardet e ligjit, kërkesat e BE-s, integrimit e tjerë. Jo, ka një premtoj të rikthente naftën qytetarëve, sepse shtetet ligjit koncesioneve. Ja ta mbaroj, sepse shtetet normale e bazojnë tarifat fiskale në pasuritë që ka vendi. Nafta, kromi, bakri, ari e tjera si këto janë shumë të rëndësishme në një vend normal. Ne nuk i kemi asnjë lloj rishikimi, nuk është bërë, vetëm ka fjalë, ka deklarime dhe ka në ndryshim strukturët pronësisë ndoshta, po jo në rrugë ligjore. Kështu që në këtë kuptim, kjo është një çështje e kulturës politike që ka vendi. Sa takon energjisë, unë kam dëgjuar artikulime nga autoritete shumë të rëndësishme të shtetit që në vitin 2018 sektori do të jetë i vetë mjaftueshëm, do të jetë me fitim me kujdesin sektor. Këto janë naivitete. Sepse, si rregull, në sektor të tillë, ujë, energjia e tjerë, bën politika sociale, bën politika pro biznesit dhe mi të gjitha synohet për të pasur tendenca që ka çmimi i këtij malli specifik në asnjë konkret energjisë në rajon, sepse ndryshe hum aftësia konkurruese e ekonomisë është në problemet më të rëndësishme të kësaj fushë. Dhe së fundi, do thosha që edhe të majtët, edhe të djathtët në Shqipëri gjatë në 25 viteve, në thelb s'kan bërë asgjë më shumë sesa kanë ndërtuar një shtet asistencialist që hiqet pro poor në favor të të varfërve dhe në thelb vazhdon të merret kryesisht me instrumentet fiskale pa u fokusuar në politikat pro zhvillimit. Ka 25 vjet që në kontakt me komitetin ndërkombëtar, FMNO-ja, banka e tjerë ofrojnë strategji kundër varfërisë, i ndryshojnë emrin njëjtë thotë strategjia për zhvillim, tjetri kundër varfërisë, tjetri për zhvillim dhe integrim të tjerë. Sot që flasim ne nuk kemi një strategji të integruar për periudhën që vjen, kemi një program buxhetor fatmesëm, por nuk kemi një strategji dhe shumë e rëndësishme të kuptohet që nëse do të fokusohet tek prodhimi vendas, tek nxitja e eksportit, te këto element që fusin çakullim pasurisë që ka vendi, unë mendoj se do vazhdojmë të merrem me njëri tjetrin dhe do të jetë një situatë stagnacione siç është sot. Zoti Buxhuku, energjia elektrike për biznesin, pati ndryshim të çmimit? Tani, se tani me energji kemi folur kemi një orë tani. Tani për hir të vërtetës duhet pranojmë faktin që nisma për rregullimin e sektorit energjisë që mori mazhoranca shumica aktuale është për të lavdëruar. Dhe kjo është e padiskutueshme, kjo është një divizie e cila praktikisht e kërkonte prekosh ekonomia shqiptare dhe që ka vlerë jo vetëm për sektorin energjisë, por është lëvizje psikologjike. Sepse ashtu sikur se qytetarët nuk paguan në mënyrë masive energjinë elektrike, ashtu bonin edhe me respektimin e pjesëve tjera të ligjit. Ujin, taksat e tjera. Edhe kështu me radhë. Pra, kjo lëvizje është për të mbështetur plotësisht. Dhe shpresojmë që kjo mos të kthehet në aksion, shpeshherë kthehen, por të vazhdojë tamam se një reformë tërësore. Por të përshëndetur është edhe fakti tjetër që tashmë përgatitet të kalojnë në parlament edhe ligji për liberalizimin e tregut të energjisë, që natyrisht është ligji më i rëndësishëm që mund të ketë kaluar, nga ligjet më të rëndësishme mund të kaluar në këtë periudhë 20 vjeçare, sepse bëhet fjalë për një sektor super strategjik, e të ndjeshëm dhe ne kemi marrë pjesë të përgatitjen në konsultime dhe gjithë ajo si thua është meraku që ne kemi dhe kemi shkëmbyer faktikisht edhe me ministrinë edhe me komisionet e parlamentit, kemi qenë pranishëm, është fakti se a do të arrim dot ta implementojmë ashtu siç duhet, ta zbatojmë ashtu siç duhet pa pasoja, pa arritje kostosh, pa problematika monopoliste brenda, pa dobësi të enteve rregullatore etj etj. Nga ana tjetër, për tu shënuar është po përsëri në fushën e energjisë, është fakti që siç duket tashmë, këto janë pasojat ose lëvizjet e detyruara që i bën çfarëdo lloj qeverie do t'i bënte, mendoj unë, e përgjegjshme, që në kushtet kur buxheti i shtetit ka problematika të mëdha për arsye të krizës globale, natyrisht do merrte edhe të tilla aksione siç ishte energjia një dhe e dyta që unë mendoj që shumë e rëndësishme është formalizimi i sektorit karburanteve, i tregut karburanteve dhe goditja në cilësi ne kemi kërkuar në mënyrë të vazhdueshme në vite. Dhe praktikisht përgjigjja që është dhënë nga kryeministri dhe nga qeveria e sotme, të paktën në fjalë, është një nismë që duhet mbështetur deri në fund. Sepse çështja e cilësisë së naftës ka të bëjë edhe me tregun, ka të bëjë edhe me çmimin, por ka të bëjë edhe me të ardhurat buxhetore, se gjithë pjesa e përzierjes në cilësinë e naftës ishte ajo pjesa e padeklaruar që në fund fundit çdo konsumator nga ne e blen një lloj si naftën e pastër dhe merr edhe akcizën edhe TVSH-n edhe të gjitha tatimet e tjera dhe i fusen në xhep. Tjetër për t'u lavdëruar është problemi, është çështja e kontrollit mbi territorin. Të paktën psikologjike flas. Kështu mund të radhisim edhe disa elemente të tjerë. Por
unë e theksoj që thelbi i ekonomisë shqiptare, që u tregu qartë që ishte një thelb, unë do thosha anti-ekonomi, më thënë i përbër monopole, oligopole, grupime jo eficiente të sektorve strategjik të ekonomisë, fakt është dhe fatkesisht këtu nuk kemi një program se si mund të regulohet. Dhe, më fali sekund, dhe më thënë, duhet kuptojmë një diçka, që kriza globale dhe pjesë e saj për hirë vërtetës nuk janë vetëm paketat fiskale që po reflektojnë budget, por është edhe, e theksoj dhe një tjetër pasojat kriz globale, është edhe fakti që rënia e çmimit karburanteve, për shembull, mineraleve, në mënyrë të drejtë për drejt, Shqipërinë si vend eksportues me peshë të mëdhe, një kontratë buxhetore. E prek ndjeshëm. Dhe kjo praktikisht nuk ka të bëjë me qeverinë. Kjo është janë konjunktura ndërkombëtare. Është paralajmëruar në fakt për uletë investime, po, pra, në fakt në këtë pjesë të industrisë. Atëherë edhe theksoj edhe një herë tjetër. Por momenti është që unë shikoj dhe këtë ndjem me keqardhje që kur vjen fjala për sektorin strategjik, është e njëjta fizionomi që kanë ndjekur dhe qeveritë e më përparshme, që zgjidhin rrugën më të thjeshtë, shite, privatizoje, hiqe nga duart, marrim çat marrin të ardhura, dhe kjo i shtohet edhe një tjetër gabimi të madh strategjik, për mendimin tim. I referohesh privatizimit të petrolit, që kanë ndjekur qeveria e sotme në marrëdhënien e saj me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Pra u zgjodh rruga më e shkurtër e mundshme. Erdhi qeveria e re, nëshkroi një marrëveshje detyruese me Fondin Monetar Ndërkombëtar, duke menduar që do merrte 1 miliard dollar, të cilat do të mjaftoheshin asaj për 4 vjetshin e qeverisjes së parë, me synimin fitonte edhe zgjedhjet e 4 vjetshit dytë, dhe pastaj brezat paguoshin borxhet që akumulohen. Ndërkohë që rruga tjetër që ishte më e natyrshme, më e vështira, po më e frytshmja, ishte fillimisht të mbanin paratë e shqiptarëve që sot ikin jashtë, në shumë mënyra, qoftë nga mënyrat monopol, oligopol, qoftë nga kalimi i për shkak të klimës biznesit, siç e përmendëm neve në fillim, të rriste mbledhjen e të ardhurave me këtë evazion shumë të madh, pra që ishte edhe siç është e keq, është dhe e mirë, sepse është një burim i pashfrytzuar. Nuk e zgjodhi këtë rrugë. Zgjodhi rrugën më të thjeshtë, të rritjes borxhit, ta paguajnë brezat, pa kështu le të vazhdohet. Dhe ky është momenti në të cilin unë mendoj që ne duhet shfrytëzojmë mirë pasurinë tona natyrore, ne duhet të ndalim fluksin e parave shqiptare që dalin pa arsye jashtë vendit. Do të investojmë në ne bërë. Duhet që të ngrem me çdo kusht një treg funksional mbar shqiptar si një mjet i mirë për të rritur mundësin për të thitur investime dhe për të qenë konkurrues. Okej, shkurtimisht zoti Bushati përpara se të flas me Olin Doshaun. Jo, ishte kjo energjisë elektrike që thuhet nuk është në një ndërmarrje madhe. Po thoshte zoti Preçi. Jo, jo, unë është në ndërmarrje shumë rëndësishme, më kupton, nuk thash nuk është në ndërmarrje madhe. Jo, më ajo që thash unë është që ky sektor, jo pra ka të bëjë shumë. Sot 50 vjet, sot 50 vjet nuk do të jetë sektor fitimprurës jo, pra, si çdo biznes tjetër. Jo, po këtë po të them, le ta mbaroj. Borxhet që kanë pasur OSHE-s kanë qenë 122 miliard lek, që janë sa më shumë se 1/3 e buxhetit të shtetit dhe kanë vajtur në 95 miliard lek për punë 6 muajsh, 3-4 6 muajsh. Borxhet e OSHE-s ndaj të tretëve, që është pak a shumë njëta shifër, është 116 miliard lek. Prapsa 1/3 e buxhetit të shtetit. E kuptojmë që stabiliteti i këtij sektori ka të bëjë me stabilitetin e buxhetimit dhe të borxhit tonë kombëtar, kalon parametra makroekonomik. Prandaj shumë e rëndësishme të ndryshosh. Me policë rregullohet sektori? Po dhe me policë do rregullohet, jo, nëse nuk zbatohet ligji. Reforma strukturore. M'fal, bashkë me reforma strukturore duhet ndryrja. Po pse policia çfarë? Reforma strukturore është privatizimi i sektorit. Reforma strukturore është privatizimi i menaxhimit. Me drejtora politik, me sekretar partie, ti nuk mund ta rregullosh sektorin. Atësh se jemi vetëm se un këtë punë dhe e di se çka ka thënë Mao tash se jo, jo, unë e di, sepse ti thua ato 60 punë të tjerë. Mos më Çezi, Çezi kishte njohur, Çezi kishte njohur 600 milion euro. Ai falimentu Çezin. Borxhe. Çezi kishte njohur 600 milion euro, ndërsa ju i dhati 100 milion me vete dhe i dhati. Pse s'ia mor 600 milion euro Çezi? Ai privatizuat edhe edhe s'ia mor. Pse nuk e mor? Pse nuk e ndoqi të falimentu rrugën ligjore? Jo, janë bërë pazare. Kush e privatizoi? Janë bërë pazare. Kush e janë bërë pazare? Kush e privatizoi? Jo, janë bërë pazare. Kush e privatizoi? Ju pra. Po, kush është zgjoj policët? Polici me gëshër të pres dritat edhe rregullon sektorin. Jo, ke lënë njerëzit pa dritë. Është gabim o zotë. Ke lënë njerëzit pa dritë. Nuk kemi lënë asgjë. Nuk është kjo zgjidhja. Do të thotë, mos pra ne themi. Në tre muaj pse ndodhi? Kjo nuk ishte reformë. Kjo nuk ishte reformë. Po çfarë ishte?
Kjo, po ta qur reforma më në banka botërore. Ti nuk e shëmtuar. Ashtu? Po. Po çfarë mos paguajnë asnjëri atë? U policët, ti bëhet në marsh mos paguajnë. Presin energjinë elektrike, lënë njerëzit pa energji elektrike dhe ti thua kam arritur suksesin. Ti mos ka ndonjë. Jo, ti nuk ke qëndrueshmëri. Ti nuk garanton që sektori do të performojë. Si e garantoj ti? Ky është problemi. Ju e garantoj ti? Po, ne garantuam. Ne garantuam sepse ti do të kishe marrë jo 600 milion, po do të kishe marrë nga Çezi 3 milion, 3 miliard dollar. Si Çavezi? Sepse llogaritet prapë Çezin. Pse është zove? Edhe të gjej një Çez tjetër. A do gjej një Çez? Ose paktën mos çosë sekretar të partisë. Drejtues atje. Jo Çez, jo Çez. Tjetër Valeri, po ti ke drejtorin e ke me precedente penal atje. Për favorizim në tender. Kë drejtor? Edhe ke çuar kujt kontrolli vatan atje. Tashmë ndo. Ju kam bërë reformë. Leta që mos ta, mos ta. Atëri lutem mos ta kem debatin se ke fakte të njohura. Do të jap atë shtetit ka thënë që ka akuzohet për favorizim në tendera. Po shumë mirë çon provoj. Me ke çuti të. Atëri lutem mos vazhdojmë më tepër për debatin. Do doja një lidhje të shkurtër me zotin Shehu i cili është në studio paralele. Zotë Shehu, ju si e shikni pjesën e energjisë elektrike tek efektit edhe tek biznesi por edhe tek qytetarët. Ishte padyshim një masë mirëpritur. Por si e shikni pjesën pasaj për liberalizimin e tregut dhe masat e tjera për zhvillimin afatgjatë të sektorit energjetik? Pa tjetër një masë e mirëpritur, kush do t'i thoshte jo një nivel më të ullët pagesave? A është e mundur apo jo? Një pyetje shumë e madhe kjo, unë gjykoj që jo. Me raportet që ne sot kemi me FMN-ën, nëse ne faktikisht do reduktonim nivelin e taksave që jemi në gjendje të mbledhim nga qytetarët apo dhe bizneset, nuk do ishim në gjendje të vazhdonim atë raport që ne sot kemi me FMN-n, pra me fjalë të thjeshta shlyerjen e borxhit. Qartë. Në lidhje me sektorin energjetik, kjo është një temë që faktikisht kemi shumë vite që e konsumojmë, akoma nuk i kemi dhënë një drejtim se çfarë janë komponentët që përbëjnë çmimin e energjisë elektrike. Një prej tyre është borxhi i keq. Niveli i borxhit të keq akoma nuk dihet, pra shifra hidhen nga janë disa shifra të cilat janë duke u raportuar, po shlyen një pjesë, i dha edhe ca disa shifra zoti Bushati, lutem mos hyjmë pastaj në pjesën e shifrave sepse mbeten gjithmonë kontestuara nga palët. Jo, borxhi i keq që folëm më parë ka të bëjë me borxhin e keq në sistemin bankar. Po flas për borxhin e keq që ekziston në sektorin energjetik. Pa fletë. Sektorin energjetik pra dha zoti Bushati shifrat. Okej. Jo, nuk doja t'i futesh asaj, thjesht fakti që çmimi i energjisë elektrike ka këto komponente të cilët jam dakord që është çmimi i energjisë elektrike në Shqipëri është nga më të ulët. Do të ulur TVSH-ja apo jo? Më sakt propozimi që bën opozita, por i premtuar edhe nga mazhoranca aktuale, e cila thotë që në një kohë më të mëvonshme kur stabilizohet sektori. Si e shikni si mas lehtësuese? Në gjykimin tim, jo. Nuk do ndërmerrni fare. TVSH-n, nuk diskutova atë. Në gjykimin tim, jo, për dy arsye. Një, sepse është e pamundur nga aspektin ekonomik. Dy, sepse ka plot masa të tjera që ne mund të marrim në lidhje me zhvillimin ekonomik, përveç se uljes të taksave apo rritjeve të taksave. Faleminderit zoti Shehu. Atëherë një hapësirë shkurtur publicitare për të vijuar në pjesën e fundit të emisionit për të parë në rast se do të jepen stimuj të ri ekonomisë këtë vit, nisur edhe nga zgjedhjet vendore në Prag, dihet që gjithmonë para zgjedhjeve ka disa para që i hidhen qarkullim, si do ndikojnë ato. Rikthehemi në studio. Jemi në minutat e fundit, zoti Preçi, në këtë pjesë fundit e emisionit. Zgjedhjet vendore janë në prag, dihet që gjithmonë para zgjedhjeve ka një stimul të ri që i jepet ekonomisë. Mund të shpresojmë edhe për këto zgjedhje? Tani, fjala mund të shpresojmë, ha shumë diskutim. Mund të gjithmonë duke pasur parasysh burimet e rritjes. Praktikat e qeverisjes së financave publike sugjerojnë një shpërndarje gjithë dhjetorëve të investimeve, mundësisht çelit buxhetit që më 3 janar dhe njëkohësisht kontroll më të rrep fiskal në vitet elektorale siç është ky vit. Është një fakt i njohur që në të gjitha vitet elektorale ne kemi ballafaquar me situata ku lirohet decidora nga buxheti, shpenzimet kryer në 6 muajin e parë, mundësisht përpara zgjedhjeve, udhëheqësit vrapojnë me shirita me gërshan në dorë për të prerë shirita dhe krijohet një imazh i një ekonomie që po lulëzon, po zhvillohet e tjerë. Uroj dhe shpresoj që të ketë më shumë përgjegjshmëri. Ajo marrëveshje me FMN-n e përmendi Gjergj dhe unë nuk ndaj gjendjen pikpamje, ishte e dëshirueshme dhe është e dëshirueshme për të forcuar respektimin e rregullave buxhetore. Në të njëjtën kohë, ajo çka është shqetësuese për mua është mungesa e eficiencës apo mosrealizimi i pritshmërive që ka pas qeveria sa takon
përmbushjes detyrimeve trashëguara të vjetra, ka plot emërtime për to. Rreth gjysma atyre janë shpenzuar në vitin 2014 dhe kreditet e këqija në janë mështuar, nuk kanë zbritur në 4% saç u tha. Këtë vit pritet të paguhet gjysma tjetër, bëhet fjalë për 200 apo 250 milion dollar dhe në thelb, domethënë, është diçka që shumë mirë që shteti mban fjalën, por në të njëjtën kohë është po kaq e rëndësishme që nëse nuk shkojnë në ato destinacione ku gjenerohen vende pune, importohet teknologji, kontribuohet në taksa punësimi etj., në thelb është diçka që duhet zbatuar, por që do të vazhdojmë të kemi një situatë mrritje ekonomike të zbet, edhe ndoshta larg pritshmërive. Ndërkohë jam ballafaqur këtë ditë me rritjen ekonomike të përmendur në ditën e sotme, atë ta morë argumentin. Do kem pyetje të radhës konstatimin e FMN-s. Ju lutem se pastaj bëhet monolog edhe zoti Bushati do thotë kam shumë çështje. Zoti Buxhuku, prit si përmarrja të ketë një frymarrje tashmë që janë edhe zgjedhjet vendore. Çka unë mendoj që me këtë smundje kaq të rëndë që ka ekonomia shqiptare, kjo nuk mund të zgjidhet me aspirina, do thonë, siç mund të jenë disa oksigjenime buxhetore për raste zgjedhore, aq më shumë që dihet që edhe buxheti shqiptar është i kufizuar. Unë mendoj që është e domosdoshme që realisht vendimarrja politike do të ishte akoma më mirë që të ishte edhe në e bashkuar, të mendonte seriozisht që çfarë strategjie, çfarë masash të prekshme, të kuptueshme se thjeshta, se këto që diskutojmë ne janë gjëra të thjeshta, nuk është se janë marsiane. Duhet marrë që në mënyrë që ne të sistemojmë sa më shpejt të ardhmen e ekonomisë shqiptare. Ne duhet kuptojmë diçka që në radhë të parë dhe këto janë pjesë edhe e kërkesave që neve sapo e kemi paraqitur Ministrisë Financave, sepse ata bën një kërkesë për paketën fiskale 2016 të merrshin mendime. Kanë filluar tani konsultimet. Po, kanë filluar konsultimet. Kërkuan mendimet tona. Dhe praktikisht mendimet tona kanë të bëjnë me thelbin e strukturës ekonomisë shqiptare dhe politikave fiskale. Këto nuk shërohen lehtë. Domethënë, nëse ne këtu diskutuam gjatë dhe thamë që një nga shkaqet kryesore, një nga shkaqet e rëndësishme që ka rënë rendimenti fiskal i ekonomisë shqiptare, është fakti që ne kemi përthyrje të sistemit të tatim fitimit. 7.5% dhe 15% sa në 8 milionë. Sa do të kërkojnë 2016? Për ne, më shumë se sa shifra është që të ketë barazi, mos ketë përthyre i sistemi. Pra, letjetë edhe 9%, letjetë 11%, letjetë 11%, për mos ketë përthyre i sistemi. Përthyre i sistemit, praktikisht, sa do të devoqme të jenë institucionet fiskale, tatimet dhe doganat, po tatimet kërësisht, trysnia është ka që madhe nga poshtë, sepse është logikshme, sepse këtë bësh me pabarezin me mbjetesën. Mos t'i këthemi, po ju folut për kërkesat, qëfar duhet. Pra, ne i kërkuam që të kemi një tërëqmëri sistemi fiskal. Kemi kërkuar që të jemi konkurent në taksat e tatime me vëndet e rajonit. Edhe për të rritur konkurrueshmërinë tonë për malla dhe shërbime brënda vëndit, por edhe për të rritur konkurrueshmërinë për thithjen e investimeve të huaja. Duhet të rritur roli i enteve regulatore në sektorët strategjik të ekonomisë. Duhet të zbatojnë politikat të tila të cilat të ndalojnë daljen e parave shqiptare e jashtë vëndit. Dhe praktikisht, ajo që diskutuat këtu, për rritjen e dividendit, në qovë sa e do të bëhej për ato sektorët të cilit punoshin në kushte monopoli, për mua është i drejt, biles edhe më i madh mund të ishte për qinë e dividendit që duhet pagojnë, sepse janë parat të cilat daljen jashtë, deri më sot. E mira është që ndryshim brënda. Pra, themeli është që ekonomia shqiptare sot vuan nga sëmundje të rënda. Nuk mund të pritet përmirësimet e ekonomisë shqiptare me aspirinat dhe oksigjenin që mund të jepet në zgjedhjet vendore. Unë nuk pres në një përmirësim për disa arsye, po ka një arsye shumë të thjeshtë. Le të referojmë vetëm atë që tha Qelentano, basë ngjarjes rëndë që ndodhi në gjykatën në Milano, ku tha qeveria thotë që kemi bërë progres, po që na duhet progresi kur nuk kemi të sigur tjetër. Pra që këtu, themi në fillim që thamë pse kanë rënë investimet, pse kanë rënë eksportet, nga muaj në muaj, 8.2% ku drejt një viti më parë në shkurt, pra në ekonomia reale nuk po funksionon. Shtohet edhe një faktor tjetër, pra kur tjetër s'ka të sigur të kokon, që mund presës që do ketë biznes, prosperitet, zhvillim, e tjera. Pas të janë gjithë të faktorët që thamë ne, sepse
ne kemi prekur taksa thelbësore, jo vetëm për konkurrueshmërinë, por që nxisim kontrabandën dhe evazionin fiskal, cigaret, ne kemi akcizën më të lartë në rajon. Dhe çfarë ndodh? Malluksi është, edhe ju e keni rritur akcizën. Është malluksi, por çfarë ndodh? Ka një konsum, ka një konsum këtu brenda, nuk bëhet shteti nga cigaret. Dhe ka, po. Nga cigaret, tash cigaret pihet, cigaret pihet, akcizë nuk paguhet. Cigaret pihet, sepse të vinë nga vendet e tjera. Konsumi pra, janë hapur kanalet e kontrabandës. Po nuk bie shteti nga cigaret, as bëhet as bie shteti nga cigaret. Dhe unë do të thoja që kërkohen reforma të thella strukturore. Qeveria duhet të orientojë bizneset dhe të krijojë mekanizma mbështetës për të nxitur rishpërndarjen e kapitaleve dhe për t'i quar ato në sektorët perspektiv që kanë potenciale zhvillimi që mund të absorbojnë. Qeveria nuk ka asgjë për biznesin, përvese i ka rritur barën tatimore. Tjetër, jemi në periudhë krize. Në periudhë krize duhet të ndodhë edhe vetë ristrukturimi i kapitaleve. Kemi disa sektor që janë të ngopur. Kemi mos përdorim të kapaciteteve në industri apo në sektor të caktuar. Në qoftë se do të vazhdojmë, do thotë këtu kemi para të hedhura kot. Atëherë, ngopja e këtij sektori ka modelin e tyre ekonomik, e kanë bërë publik me turizmin, bujqësinë. Me fjalë, flas mekanizma, flas duhet të kesh projekte, ti duhet të mbështesësh ata. Kredia, ne flasim për kredinë, rritën të stoku i kredisë, po kredia nuk shkon në fshat, kredia nuk shkon në zonat malore, kredia nuk shkon atje ku ka potenciale për të zhvilluar. Tjetër, më e keqja, qeveria, ajo që tash ta lidhim tek pyetja që bëhet juve, në fushatën elektorale do të ketë para në xhepat, nga një xhep në xhepin tjetër, por nuk do të ketë impakt. Pse? Sepse qeveria operon me buxhet. Në buxhet ka të njëjtin nivel investimesh sa viti i kaluar. Në infrastruktur, që është zëri më aktiv në kuptimin e punësimit, ka 80 miliard. Si? Ka në vlerë ka rritje, kundrejt GDP-s, pastaj mbetet 85%. Jo, në vlerë nuk ka rritje. 67 miliard lek. Janë investimet 67 miliard janë investimet në buxhet. Ka rritje në raport me atë mos realizimin që u bë, vetëm pjesa që nuk realizu. Aq sa ishte në 2013-ën, në 2014-ën, aq është parashikuar dhe në 2015-ën, por ka një problem tjetër, që ka 3 miliard më pak në infrastrukturë. Dhe ky është problemi që unë them që parat do t'i hedhë qeveria, por qeveria do t'i hedhë para për të gënyer njerëzit, dhe jo për të nxitur zhvillim ekonomik, jo për të nxitur punësim. Pati probleme me investimet publike vitin e kaluar. Këtë vit do ketë një vëmendje më të madhe për një shtrirje të tyre për gjatë vitit? Kemi dhe zgjedhjet në prag, ndoshta është një stimul. Në fakt, shpeshherë krizat bëjnë që në pjesën e parë. Krizat bëjnë dhe në greqishtën e vjetën, kriza do të thotë dhe mundësi. Krizat bëjnë shpeshherë të pa evitueshme ilaçin në këtë rast dhe në ekonomi. Fakti i gropës zezë dhe borxheve të rritura te mase nga qeveria më parashme e ka bërë me detyrim të përgjegjshme këtë qeveri në mirë administrimin e parave dhe të fondeve publike. Për mendimin tim duhet të ketë tre parime kryesore që patjetër duhet të historikisht të orientojnë financat publike. E para, financimet duhet të jenë kronologjike në mënyrë të njëtrajtshme. Nuk duhet flitet më fushata, jo fushata, sepse absorbimi i tyre radh parë është e rëndësishme, mënyra si planifikohen, si menaxhohen korrupsioni. Po, praktikisht çfarë ndodh? Dakor, po flasim për ato që ndodh praktikisht ekonomisht shqiptare. Këtë po them, mendoj që duhet të fillojë të shikohet sepse na detyron dhe fakti që nuk marrim më dot borxhe. E para duhet të jenë në mënyrë të kronologjike dhe njëtrajtshme. S'duhet të diskutohet më ka zgjedhje s'ka zgjedhje. E dyta, nuk duhet flasim më thjesht realizojmë planin, se edhe kjo është një term kohës së verit, por duhet flasim për eficiencë të fondeve, financime inteligjente, efikase, financime që kanë logjikë ekonomike. Do me thënë, edhe sot ne diskutuam për një investim për rrugën e Arbërit, bashkë me zonën Shehu, ndërkohë që është për të parë që shumë mirë të bëhet, sepse është një zonë që ka nevojë për atë. Por duhet parë pa tjetër dhe në sinkron me një funksion tjetër, të rritjes ekonomike. Dhe në të njëtën mënyrë që qeveria po ecën përpara me financimin dhe me zbatimin e punimeve deri në dibër krahun ton, duhet që patjetër nisi tratativat dhe me krahun tjetër që nëse nuk krijohet në të njëjtën kohë me ata, nuk do kemi një rritje ekonomike dhe një zhvillim të vërtetë, që të kemi një vlerë të shtuar, domethënë një sinergjia e këtyre dy lidhjeve të krijojë që të qarkullojnë mallrat, dhe pse jo mos kemi një korridor që na lidh me Maqedoninë. Pra duhet kemi
investime inteligjente dhe e treta, duhet të kenë një balancë buxhetore që të investohen në projekte që do ndihmojnë ekonominë, po gjithmonë duke pasur se sa mbledhim dhe sa harxojmë, atë që bën çdo familje. Nuk duhet të kemi një rritje borxhi jashtë masës që mund të na e mbaj kurriz, sepse kthehet në kërcënim makroekonomik dhe rritet kosto, duke dhe jemi duke bërë bilet shumë mirë. Pse? Sepse duke rritur koston e menaxhimit të borxhit, që tek ne është sa deficiti buxhetor, është 3.5% të GDP-s, ne nuk mund të investojmë, se ne sa do kemi deficitin buxhetor, aq na shkon për të investuar borxhin. Ndërkohë që nëse ne nesër dalim tregje dhe me disiplinën tonë fiskale arrim të marrim një borxh me 3-4% interesin, ndërkohë që qeveria më parshme ka vajtur dhe deri 13% me borxhin e sindikuar nëpërmjet marrjes në banka apo me një borxh që ishte 7.5% eurobond. Lutem, okay, sepse mbyll, dakord, ja, nëse është ideja për ta mbyllur, sepse po vazhdua me eurobondin, pastaj apo disiplina fiskale dhe serioziteti me partnerën ndërkombëtar, sjellja jonë si një nxënës i mirë në fund fundit, se nxënës jemi ne në këtë kapitalizmin, se ne sa kemi hyrë në kapitalizëm, mos bëjmë sikur dimë të gjitha. Po tregojmë nxënës të mirë dhe mos bëjmë sikur kemi rënë pre FMN-së dhe gjithë këtyre konspirative ndërkombëtare. Kemi pra, shumë mirë bëjmë që i dëgjojmë, po. Kjo sjell që nesër ne dalim treg dhe ta marrim një borxh me 1/3, po besueshmëria sjell 1/3 e kostos që mund ta merrte qeveria më parë. Atë shkurtimisht FMN ka konfirmuar sot rritje ekonomike 3% për Shqipërinë gjatë këtij viti, 4% vitin e ardhshëm. Përballë një 1.9% vitin e kaluar. Ajo që unë do doja të thosha është që vitin e kaluar, mos realizimi investimeve publike lidhet me pasigurinë e qeverisë për realizimin e tardhave tatimore, tardhave buxhetore. Ndërkohë, këtë vit shoh tendencën nëse të kundërt, po, në parim, por njëkohësisht ka lidhur me planifikimin, me kapacitetet e plane, projekte, programe e tjera. Nësa këtë vit shoh tendencën e kundërt, që më sense është vit fiskal, parashikohet rritje ekonomike më e madhe për të dhënë mundësi qeverisë të avancojë më shumë në drejtim të investimeve publike. Por këtu më del problemi i prioriteteve, del problemi në që mënyrë këto prioritete përputhen me atë program buxhetor afatmesëm edhe synimin për të vazhduar reformat strukturore të përmendura. Në të njëjtën kohë, shoh me shqetësim disa investime, debatet që kemi pasur sot në parlament sa takon rrugës. Unë nuk jam personalisht kundër rrugës, por e konsideroj jo shumë transparente dhe termat që lidhen me marrjen e kredive nuk mund të ketë kredia në thel, nuk ekziston, nuk ekziston kredi inovatore. Kredia është klasika, është instrumenti i parë i bankimit në kapitalizëm. Dhe në tjetër në kohë, mendoj se duhet të rregullosh shumë kujdes sa takon partneritetet publike dhe private, sepse nuk po vjedhet vetëm me sotmja, nuk po hipotekohen interesa të mëdha të lobëve të biznesit, ndoshta edhe të mafias, vende, pas metjet e disa qyteteve të tjerë, por edhe ardhmja, por lihet peng, nuk mund të vendosë një këshill bashkiak i zgjedhur me listë partije për 35 ditë të ardhshme e tjera si këto. Kështu në këtë kuptim, rritja ekonomike e vitit 2015 në vlerësimin tim pritet të ketë ngjashme me vitin 2014 dhe është shumë e rëndësishme që investimet të mos harxohen në vepra jo eficiente në funksion të fuqisë sektorale. Zoti Shehu, një tjetër lidhje të shkurtër së bashku pas jemi në minutat e fundit. 3% konfirmon FMN, ju si e parashikoni këtë vit? Uroj që të realizohet, unë mendoj se do kemi për të qëndruar me të njëjtat nivele si 2015-a. Mbase 2014, më fal, 2014 me përqindje të vogla luhatje. Nuk e mendoj se ka për të qenë një rritje ekonomike domethënse për të paktën për jetën e qytetarëve. Faleminderit. Të dashur miq, kemi folur sot për eksodin e kapitalit, është një dukuri që duket se po ndihet edhe në ekonominë shqiptare, reflektuar gjatë 2014-s, ku një pjesë e fitimeve të bizneseve shqiptare, por edhe ato të huaja janë transferuar jashtë vendit, duket se problematike mbetet për disa pika të caktuara gjendja e biznesit, bësh përcakton se është informaliteti, korrupsioni, por edhe problemet me energjinë elektrike, edhe pse në këto të fundit ka një përmirësim sipas raportit të Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvillim. Do të shohim se si do performojë ekonomia shqiptare gjatë këtij viti. 3% ka konfirmuar parashikimin e saj FMN për rritjen e ekonomisë shqiptare. Zgjedhjet janë në prag, do të shohim se si qeveria do të përdor buxhetin e shtetit në funksion edhe të zhvillimit të ekonomisë gjatë këtij viti dhe në rast se do të kemi një fokusim të zgjedhjet për përdorimin e investimeve publike, mbetën padyshim tema që do të trajtohen në këtë studio edhe në javët në vijim. Unë falenderoj të ftuarit e mëmbrimin e sot, me zotin Preçi, zotin Bushati, zotin Shehu, zotin Buxhuku, zotin Olindo Shehu që ishte në një studio paralele në ambientet e Ora News. Ju rikujtoj
transmitimin e këtij emisioni nëse në Channel 1 në orën 13 ditën e njëjtë, në Ora News në orën 23:30. Ju lutakim të martën në Ekopolitik në orën 21. Natën e mirë.